Kush i gjallë këtë shpi. Lulisht. Lulisht hamamin. As ajo Lulishta e madhe s'ka ka qu. E të qyqet atë. E mërë, zë dikur unë e gjithë më që e para që shte. Si me rrnu vetë këtë banesë. Jo që jem me dy cëpa që hajnë me det haj. Ymri ma shkurtun. Ti me apet ma mirë që janë që të... Qa bëj unë kur desim të jas pi kam vetën që të... Oh. Mirë e keq apet. Masi po pështillet dikush. Herë mirë, herë keqe. Uh, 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 Guten Morgen, mi katesh. Uh, qyqet. Guten Morgen. A pushove? Ty me boll pak. Pse? Me dhe farë ëndrrash, me dhe farë të për me qatë të natën e lume. Ti a pushove? Po, po, mirë kom pushu. Shyqyr. Shka po ondër? Gjithçka ty me dhe farë ujë, dhe farë rake bërë, shitsha, Gjithçka do farë ëndrrash të përzime hajnë me det haj. Ti a pe naj sen? Unë sen. Si kom ra jem shkri tu flet. Të kisha pas si trunin tënd me pushu një një javë m'u knaq. Pse çka ka truni jem pi tanit? Po jam i lodht, jam për çfarë ëndrrash çfarë as gjumin si gjumë s'po më e baj. M'u ka përzi diçka krejt, e lëmja ti ti veç peshkim, shklëk, shtiker. Shklëk, Edhe në gjumë, sen, as nuk ni, as nuk di, sen, e. Aj, me, dhe. Rrafsh është për mu. Paj zoti. Mirë mëngjesi, Nanosh. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, aj Paj zoti thë gjumi e gjithë dek, aj mi ka tish. Pa ty me. Nanosh, ça u bo, ça po murmuron me sabah? Kur gjithë që të me nënën tonë të valla, pi kështë i kallzu me da ëndrra që i kom pa të për me qatë. Pse, Nanosh, çfarë ëndrrash? Të ëndrra të përzime, gjithçka ti me di kështu pak kur janë do ëndrra pa tekst, pa herë del diçka tjetër, herë diçka tjetër. Po, mirë, si do filma horror. Pa kur A keni pi kafe alo a jo a? Po me ka tri kena pi kur pa të me i pi e vetë sa u qumë. Po hani dhe në është veç vetë ata Hajde mi ka të është në të kaj kafe. Jo, va çka e me bërë ma të mirë. A çka më qitë në nënit ka. Unë e pe di që i ba qika jot ma të mira, për një herë një tone, një kafe s'ma qite. Na dyja bëjmë llaf, qika jo, jo, na në që, që tone i që, sa hora. Qohet me ma boka. Qysh ma një herë një tone një kafe s'ta pina? Ha e bese e pin, kur sa lulja këtu qes, shkon kjo në punë, na dyja pin kafe. Mu ka mu shmen s'din me qitë kafe. Po vallaj edhe s'ja kom zanat. Mami po të kallzoj drejt. Pa dhe dita vallahi ma mur mendja tok s'po qet kurr. Jo. Diçka s'ë në rregull. Unë jo që s'di, po pse jo dyjat ma të reja se unë pse si qet një jo. Po që edhe lulja këtu na qet, pim. Po i qet, i qet lulja, pi lulës kom pi qirë herë kafe, po pi teje, thash. Po se kom zanat, o i mi ka te, sha me bo tash. Kërkosh se ka zanat, as kërkosh nuk ka qef, po është reni ka herë. Hajt, për e qes për jashta. Kur dalmi. Po, qet e për jashta. Heqe qa telefon Nanush? Që ka dalë, Se ta derdhi kafen tani në këse. I thamë mami kur dalmi jashtë qes kafe. Këtu a lulja na qet lulja. Jashtë qet kamarieri oj mami, jo Po, te. ja, ma unë e paguj, kjo e pin. Ah. Aze. Ah, porja. Porja. Porja, ti kryn, krejt, vëllaj, ta kthe ujt për pjetë që thëjnë. Po, Nanush, a ki naj farë plani, a çfarë plani është kia? Ty beja plane, s'po di. Që të këshyra ma heret, sa kesh në banja, Po. Pi gjasht veçut jam. U, çaj të Po thonë. ty be. Se diçka edhe borë këtë më qitë, e këshyra që atë, Qa këqyre? ishtë dita ndërkombëtare e bijave. Oh my god, çaj të thonë mëri? Po, sish. E këshin bo maj me ligj dita ndërkombëtare e bijave, në këtë Evropën ish një ditë, në Kosovë tri ditë pe mojshin. Allah, hile mos më shërdha. E qa tash që këka dita e bijave, qa mi u bo tash bijave? Qysh më qa mi bo me i thirë? Kanë moj mi thirë? Bijat me të bu për çka dita e tyne? Qysh Allah. dita e grove, dita e shtrigave, dita e shën Va Valentina që është ai po, dita e vitit të ri, Bajrami i madh i vogli, këtë të farë. Nanush, kur ka ka ke farë dite? Nestra. A, jo, më vjen keq, Nanush. Na nesër unë e mami s'jena këtu. Qysh më si jena këtë? Ja, nuk jena këtu. Ku dreshin jeni ej? E kena, e kom porosit një vilë, Qysh e ke parasit nej? i kom thirr ata në telefon, i kom thonë, alo, përshëndetje, përshëndetje, pisho do oferta Po sot ta mira. bin ata këtë villën atë? Jo, nanush, na do të me shku atje. Po ti thuj e kom rezervuaj qyqe Pa se dhe. peqi përre me këtë nënën tonë dhe të fëlnit ka hup. Po ty be, nga. Nuk keni bo si dy bashkënjoke këtë. Nga më tash krena. Edhe e, e kom porosit që ashtu e kom rezervu, Po, edhe nesër na kena me shku në bug, se e pe që kish robur, e pe, në Facebook ata qiti që kish po robur. ty be kish robu. E, na kena me shku në bug, apo vjen edhe te? Ku me ardhe ej? Në vilë me neve në bug, që atje se kish robur. Po zëtë e një miri, unë mi hyp skia, me thonë, ollë miradia ju ka hyp skia. Po nuk thojnë, o na, no. Qysh me i nuk thojnë aty që kesh mi hyp skia? Ma mirë mi hyp, vëlla kallzoj sa mirë ju hyp s'kjo. O, qika e ma përpara, a di sa mirë ke bo që ke rezervu që atje me shku në bog. Kena mu knoq, të i pskia, sojave, kena mu shkri. Jo, ti, Edhe jo. te ke pundi që apo ma merr me i këto, po shkojna veç na dyja lema këto në shtëpi. Po me jo, ma motrën e thash vet. hajt se gjëna, thash Po, te. çmoj Ja, ja, për që të në sel, lakmis për jo marrë. Jo, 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 ik. Ndash për lënë e gojën thirrën, ndash mëse më thirrni njetë se kam me ardhë. A për që ju ke hyp ti skia, ju ke hyp më ti e di, vëlla e vrejë, që e skia vje. Valla, knoq, Po sa kur ti ty be, vje. edhe seje. Shkina. Po ti, shkrihen Po, seje. Jo, na je. është ato ka vend edhe për 3-4 veta, se ajo villa është e madhe. Po he, jo ty be se më intereson, unë po ta se jam i të bu bia ty. be. Çfarë bia shalla i lele se kanë marrë verës, ato një janë 6 mujt vinë. Po s'baj Kur dole. bëj verë se ti alo bërë të roti ke thet verës, ditë vje vera, a jem gjolla si jem a. Ato veç në verë vinë, anë është e den. Po jo moj me bo këtu lluk për e, kush e fshin, kush e man ato bijat? Ti i man kjo? Çka Po jam? me mi mojt, Bijat moj? Kush ju gatu në kit na pëshkojna? Mori ato këtë zëjat janë gatujnë, hane, pine, E di unë sa fshine. zoja janë. Na Uf, është uf. Se të cilla me, me shnër se tjetra. Na është harru këtë farë ideje, këtë farë oferte se na po shkojna, kësa në të gati i kena, për pak po nismi, veç tash a din mos thush, po shkon s'po më kallzon, qysh po ankohesh gjithë, se zakonisht edhe të, ta kalushi isha anku, kështë thonë, gjithçka, edhe Kur qysh është të. të mu anku, anku, na normal. Se Jalla. kam qef me dit, në shitore, në shkëf, kam qef me më kallzu. E jo me, Ani qef. më veti kush kua ty i bendisha, që është maj ty i bendisha, robi i shpis kua. Ani që të kallzuva, të kallzuva. Po, Më ka faleminderës, për kësi hallë që më informove, E. unë Edhe dhe amori kluta. kua pa mu. Edhe Vjen ta, një- kalu, ta kalushi mi ka qu parët me shku atje në buk, e ai mi që edhe për ty, po të mazis po vjen në kus po t'i jepi, qa me t'i Po. jepi? Sa pare më i ka qu? Valla mi ka qu 1000 euro. E për mu sa? Po që aty bashk, sa i thash shkoni bashk, tash ti s'po vjen ato parët jesin tone. Ngës po t'jam shkani o dhe amore kua, zëvatjet këndshme. Ani pra hajt na në shpro se po qohëm, na po shkojna. Hajde valla knoqmi. Pe ne maj kafen që po gutni, ma e po të Knoqmi bëjë valla, presin ani atje bo me... një mijë edhe të mija do. Kështu, kena me thoj ketë. Ani mon skia sa kom qef. Ku, ku. Jo, që si, janë rrë me skia Ko, gruja, ko. plot, skia. Jo, kjo në Gjermani e shkon në në Zvicër, atje te, te malet e Alpeve. Ja të ato. vrehesh këtë që ke rëshit, po ty be, herë skia, herë saj, po ty be, ja ty be, Po për me rëshit. mira me jo. fshit, pse Po, është apo të jo, pekon jo, po e ty? di, valla, mirë, se edhe ma të rëshit ta si bia, si nona. Pse na nosh, a jem, qa e të thonë na nosh? Po tha me rëshit me seja, po thani me skia. E, se s'ti di unë e forit, s'ti din Po, kja, bash. se unë e ti di. Qa po den maj të esha, mba den maj të kohëve të punit, je bëhe me aqme? Gjithë jem ka na nosh, gjithë jem ka në meqme. E që që ku ke marrë të pa mirë, po të rënë. Mori ky rriti që më thejshi atëherë moti me rifën, pordhat e urit a që më thejshi. A qaj është alo? Qaj është. Po më ka metën kry se kesh tu po gre më ndho, me tani e pas na harrun kry, po që tash e hekin anësh. Se flak veç pilidhe, se Qa po në zla ftyra, qa pe i qetë, more? krema na nësh, qa ku mi qitë. Qysh me i krema ftyrës? Krema, vëlla. Ai, u, jajra, krema, ka kanë ata që po më nene. Po jo, më jajro krem, sheh, jajro, je pa shtet na nësh. Po ty vetë me moj krema, qa dita Krem, one? krem. Jo euro krem, po krem. A po den? Sha di kjo, çika, sha di kjo gërgjur plak. Uf, E te po de fort. Uf, krem, ku na U, ke bitu ti? dish me Le, fort, moj. u, te U, ke me çika fort, je, s'po din që çdo Luqin herë. atë dur, sa të mirë ma ke bërë, Buf hajde, mirë, fol ti. mam, buf Pas bo mirë. Uf, Faleminderit shumë. E hajde na nësh se e kom na. Hajde sa filxhana hi ke pishtu kur të peshe dhe kafën tonë, e? Mos e këni shkoni me kanagjeq. Qysh E të na nësh qashtu, kujdes. Mshili dyrt natën se po të hekush. Po, Kush ka më mi ej? Hen dikush, qa po di unë kush hen. Gjithë e mshelin edhe pa më thonë ti se s'nuk ka sirë Edhe kur dil se ti pa dalë s'bohet, pa shku te Rifa, pa diçka, kështu që kujdes mshel ma banesën se po hen kush a diçka. A diçka, lene këtë më shkon heq. Jo, por po shkojna qysh Ani mos e mshërdhe ti po më kallëzo mua kur i di unë këto sene, unë ti kom mësu ti, unë të të mësu gjithë të thonë, e herë mshel, e herë cile ti tash mu kështë pa mësa, me që, që e bo budallice? Po, na është tash ke bu gati 120 vjet, na është ti po harron. Kush më 120 vjet? Po ne se dhe heqa që ato 20 gati 100. 70 jo më i për 80. Pa de, a paka, ja ka nis memoria me të harru. Po se din as kur e kanë regjistru. Hajt, hajt më së më shërdhe ti, Po, unë as në horoskop, si jam së më kanë regjistru këtë nërë s'kam ditë Pishe e 14 vjet. dita. E pse ti çfarë shej në horoskop? Unë jem Wasserman. Qysh? Vaservog? Qa po thes, Mari? Wasserman! Qa o Vasermani, mam? Ujori. Ti me dëkësh, dë vrejër kështë si e lakt. Valla, po, qa po gjeni noti? Jo s'po më njej nati ti me hec. Unë e Bricia. Qa po gjeni noti? Qysh me Kokë brici, fort. briciopja ma shkollë. E, po, Briciape, femën. Ui, e Maria. Qysh me E pranoj vet. Qikës te? Vallahi po lika ka. Me gjithë Në komfort, syme po vallahi po. Ja pa shquk ku ne hajrit. A keni një të me shkua? Po, shkum, shkum se na le. Hajde, Hajde na shkum, nësh. Hajt, më mos më mos mos më la. Hajde, mi Hajde katesh. kishe po të Hajde, hajde. Hajt të dha mor, knaq në. Qofën e thefshim atë skia. Hm. Shehti. Shkojna më skia, në bëg, në rëgë. Hajt hyq më një qofën. Shkoni ku dani. Shyqyr që po jes vetën knaq na që të. Bile bile jo vetën, po e kam një farë plani vetë sa të dolin me hin left. Bye, nanush! Bye! Kalon bukur! Kalon jo! Ku në thëjnë qafën? Qile gjysë, qile? Pas në lëshune, në mikrofon. Hallå? O, e rif! Hej, me radio. Po qysh jaj motër? A pasha zëtë me radio, nam jena gjallë, jena shnash, jena rahat, nu më deri që të. A keni, a keni shti shparetën e qiqe? O, shti, zi, po ku me shtin bones, lë shka jam o hajta. Ku, O, ku hajta. mërdhim, u mërdhim, u kthy dymni edhe herë. Na ka morë nati, lë shka jam unë vrëzue. Ty be bëll, bëll, ka marrë mirë, qyshin a bon, na pëplit tepër s'po bje qekiqa. Pasha zëtë po lajtë, na po po dhe kur zje. A jeni mirë ju, a jeni rahat, a keni pëshua. Po, ne me radi kena hongre, kena pije, kena pushu, e ai tul me të shpi, ka që të duhen, ke shpilo të së të peri, ka që. U. Se po zgrave. A vetën një? Se ka vetë. A po vjen, a po vjen ditë unë në banesë Allahile. E kam një farë plani me bo. Më i herë vesh dhe ti fshi të dur më radhë se që më shumë po një kam. Jo fshi që ashtu edhe mos hajde me dur të lakta. Ani më e trem, pro vesh po i fshi, po vito, no, hajtë të ty për të pasha A keni maj që është dita ndërkombëtare e bija? Sa i më radi. Telefon e po është vallo e këshim bo festë zyrtare në Kosovë, tri ditë me festa ishin. Pasha zëtë, nuk e di lë, s'kam të edhin që në telefonin pas sa si ishte vesh ty bën difsha. Hajtë se të kallëzoj kur të vesh, hajt. Ani hajtë se po vit më radi vesh ti fshi të dur shto hajtë. Hajde, hajde. Hajtë se një jemi, hajtë. Jo, me radi s'pa bëtë losh. Hajde, hajde, ka me të kallzu, hajde të bojmë plonin. Pasha zëtë, edhe me një farë lifti s'kërqysh si kanë punët. Hë, Qka këna ka paut? Largë lë, qka jem? Ha, qka i të këqyre? Qa po ndodh? Uuu, au, pasha zëtë, s'po më nreshe shpjena. Erdha. Hë. E, vallohi, Hiç po sukati. Hiç. Hë. Vaj, më radije. Hajde Rif, hajde është si vera. Të ngo. Me rade, ua të ngo. Si, si, A, zëllë, në mirë. Tash vallë, dhe A, vallë, të ngo jam orë, me rade. Të shkollën potën, vallë, dhe dërë me mi pot. Se më shkon që ishe me talë shu liftin. Po s'fa lyfti lyfti, s'ka jam, të ngo jam orë. Ha, Vëllai, qysh më je? ka mush menja po tu të shpi lifti s'po kallxan. Po ja të kom kallzu si kur pe dridh ka herë më rade. Se të pak men që i ki po të mira. E, qatë të që më kanë metë, po më shkëngëllën, të rosha adet më rade pe kotit po. Ja ty bes po këzaj ma mirë, kështu po jetë se në kom, a që është jelë më e trem. Mirë, Po qa, kur ma po. mirë si më kanë. Po, elhamdulillah, pse qa po, më rade. Atë dyja i përcilla shku në rrugëv. Kua? Në rrugëv. Qa ka jepë? Shëne. Po vërtet shdet pas. Uf, Si që të... Që Pa ke pa sa më dëshirë. rade, për qa në rrugëv? Mi o hip skijav. Pa qa kanë me hyp të hëpta janë më të hyp, Po edhe një thanë valla. Do Shkojme një tri dit jam vetën që të ka më knaq. Ë lum, ja të lum, ja më ra di Kerit pa ka lënë mund së për shumë. fos. Shtra ju lëtë, s'kem, ha, ha, E mërë vesh që thash telefon çfarë dite është pi nesër. Qa ish më rej farë plonin e mjekonve, qa po thunë e mjekonve më Po ra është pa në mjekove mëre, ndërkombëtore. Qa është të më ma që të ke telefoni zonin? Ndërkombëtore, jo në mjekonve, që e të thonë. A ty, bes pa dje qa ish Dita bashkë. ndërkombëtore bio mërish, E sa më bo tash na me bia? me i thirë mëre tri dit jena vetë është me të knaq. Pa sa zët, thirrë, se vo po e më ra di. Qysh sa se vo, më edhe më ka morë molli, veç me këtë dy shkeka që të jeta më ka bo zi. Thirrë, thirrë lyë që kam rënë se se vo, se ku ka Po bia, ty, ko, pe ja nisi shë, ren, pe thirri Amrin, Ha. pe thirri Ikballin, Kimetin, Shpresën, Faketin, Ganimetin. Sa se pa më ra të ka. Gjasht. Gjash bia. Po ty A dhe po ke të venë thirri më ra di ballë, sa bë. Qysh më i shkem vend gjën e gatë, po të Të jem me tri sëba. Se cila ma e zëja se tjetra? Pasha zot e thërë thërë dhe i nërën Po lësh, pasha ka jo zoti po se që si vo. tash. Po kush lum ja ty për këtë shpirt tonën se vo, po bë me bia, se me bia ba njeri, se vo. A ren pi thirë më rade? Ren, ren, Hajt, po. thërë. Alla. Amria i një mirë. Mirë jem, shnash jem, jo, jo, kur gjë tre s'ka mëre, Ah, shë, shë. që të me rife një në, Lum. selam rifa. Ha. E jeni të thirë në, nëse ty pa të thirë njerë, se taj du mi hiran mi thirë krejt as një s'pedoj. Këtë në banes me ordh, me nejt një dy net me të knaq. Me rrethmijën, thuj, krejt. Pa pa dhe fëmin me krejt, pa thet rifa. Ah, Krejt me rri. Po, kush? Jo, jo, të dy shkekat s'janë këta. Jo, janë shku më zëvot me skia në rëguam, Ma t'ju hyp, thuj. me rëshit. Po të edhe një thash vëlloj këtë, të rëshit të jenë pej vakti. Do të janë zit. Hajt mos marrë kohë, ma shumë, qa është të merre fëmin e nesër në sabah këtë. Ha. Se pe thirë ren. Hajt, hajt. A po vjen më rade. Po, po kjo, Me fëmi krejt. e konfirmoj, tha ty bëkije, në nësh, Thërë tjetër. fit ti laq. Shë që se vo plët s'kam që shkoj Cila ke menja. dyta Ikballi. Që shkoj menja, mëri me bo këtë nërë. Të shkoj. Halal të ky vëlloj. Mas ja dita ndërkombëtore Ha bijam me pse mos mi dënja ke respektu. ditë renin lë s'kan se tash s'po i dojnë shumë bijat. Allah! A Ikballe! Qa Po që shje mare? Ty be mirë jem shnash jem që të me rifen. Selam. Kryem kry selam po të ban. Ha. Vendosëm që të mas janë esta dita ndërkombëtore e bijav, me të thirë edhe amrin e thirrëm ajo e konfirmoj ardhjen, merre djalin e hajde. Qashtë. Non sabah këtë me të pot vizatuna, mërë vesh. E, qashtë? Mirë jem, pa pa shnash jem, Tjetër thash më ati. kanë s'po më në banë mëre? Jo, jo, nuk janë këta të janë shku më skijot në rëgëv, jo, jo, se me konë këtë si kësha thirë, O dhe thuj ke me rrit. pos unë e rifa që të. Po, zës. E, qashtë po, ani, hajt, hajt mos marrë kohë, ma shumë qashtë nesër në në sahati këtë, merë edhe djalin. Hajt, hajt, me njerë kafsh, hajt. A për Folat më unë edhe Fali kje. me na, për shë s'më një bojnë, kush s'më një bojnë këtë dy qyet që më radi. Ha, thëre tjetërën. Kimetën. Ha, ke me të thuj, hajte. U, ja ke ka dhe numra, nalë që kë është i sojna. Rysa pe thirë na i kanë, allajde pe thirë lule në pesha shtresë. Ha, E kimete? Pa që shi e mare? A i një mirë këtë burri e djemte? Vendosëm që të masjanistra, a pas kenia? Më dresje ti të najnin, ti s'letë sens të ka përce ty. Dore janë. Mas e dita ndërkantore bia, patëm qef një të bu që të me rifen jem, krym kry. Selam. Selam po të bën, të fola. Falimin edhe kjo ty. Po. Faleminderit dol. E, me rrit djem të nesra nënë sa hati këtë mbanes të lulja. Me radi. Thuj ble fishek zjore të kollin krejt. Ble putuart atë të kollin t'ja Me kojnë. rrit dasi fishek zjore, dasi raketa këtu për të... Putuart atë kollin krejt të kollin. Kush në tranan mëri? Qëlla lule, sa është lule këtë, ja! Veshën e ri, pa janë ja tri dit jem rahat pa të, i ka hongë dresi që atje shku e mos kijat. Në rrugë. Hajt, nënë sa hati e lanë edhe atë tjerat me ardhë. Hajt. E, u bo, u bo, hajt. Nosh me radi le të morin putuart atë t'ja kollin krejt kur të vinë do të do të do të do të ta grajesen. Pero, se atje se këtu Të ta po grajesen. lon sheja na i Të ta ka grajesen krejt të të bojnë qashtë. Ha, presën. thëre. Shpres? Po që je nënës? A jeni mirë? E, no. Na mjem shnash jem. Me ripen që të kryem kry tybe. Selam i dol. Selam po të banaj dod. Qashtu po thet kja. Edhe kjo po të bën. ty. Faleminderit. A diçka? Ha? Kena vendes nesër mi të bu këtë në banes. I thira edhe ato e tjerat, veç edhe veç edhe ty ti ke se se gjojsha numrin. Me, me rrethmin e nesër që të nënë sa hoti me orë me të knaq. Krejt qashtë. Me, a, që s'peton Allah hile me rëdha dyshekun. A di që thëshe e kam një kështu, se mos po bëhëm kallavllake që të në kuzhinë e shtrojna. Po ty. E ani, ani mas e keni kirën me atë farë gepekun për mi që të dyshekun e me... Ja, ja, jargona e si e beke në ballë, veç a di kështë dyshek s'keshë, veç atë dyshek merë bëlla. Jo me. Hajt, nesër ta nënë sa hoti këtë. Ta na i kilë, çka janë, ta na. Hajt, shihemi pra, po. Jo, qysh dush, qika e ndash merë harq me vetin, ndash të e den. Të e di qa hon fëmija. E, Kjo gjithë me harq të vetë. o, a halal e kë. Kese. Që na fak por dhe. O, bo, hajt, hajt pra shihemi. E meshme me rati. Ta na i bjen me vetë të bia atë Tash, që shtë. faketin. Thërë brenera i se vallohi kanë largu me bia me krejt qyqet në qa pretën. Shkuj. Allah! Fakete që shini, na mjem, shna shijem. Mas e është dita ndërkantore e bijav, nesra, thash t'jo të bëj këtë mbanes, ta kalushin këtë. Po, po i kom thirrë dhe ato e tjerat, këtë pa vinë, këtë e kanë konfirmu ardhjen. Po, ty. Po me rëqat së nxerë, ndash që para kësijove që jem pa të morë me veti si flajshin fëmija. Që të në kozhinë e qesëm këne pi trepezarie, se edhe... A? Po po edhe dyshekun shpresa pe merë, Sa duash. ty i be që është dush, ndash merë harq, ndash mos merë. Merë edhe një komplet vu e lahile. Fëmijëve janë përzitëm sabah me rati. Rifa po të fëmijëve janë përzhitëm sabah, po. ha. Jo, jo, të dyja s'janë, jo, jo, veç na jem. Ka thekë. Jërë shku dika aty, Shofe hes dhe mos tanin. Je, je, hes. E di që si bon, po s'janë këtë. Hajt, hajt. E u halal të kë. Met edhe, edhe gonja met. Thërë bredhe, thërë, thërë se se vo vallohi, e u halal të kë që të bëve tana. Gë. Mos u habit se Ku për pak e thira Ganin atë strojaxhin. Ganja! Qa po të vinë strojaxhia e? Po me gë edhe ai nga ndresi. Thërre gonën, thërre gonën, hajt. Ha. Alo! Qysh ma i këshon Anushin telefon as po ma nxjerr numrin ai qyq. E, këtë gjithë bën hajgore. E do dhe ata gjithë. A di ça ka të re? Qëre ljo pa ple, mos bë me hajgore se për i me të thira. Gjithë o kom dresh. Qëtë, u, kënas të kesh. Hajgone! Ljebe dhe të knotë se gjë. Nga ma dres! Kush pa konë që aty më re? A alo që ashtu po rrehen, a? E i konë, një, dy djelë, kërshëm. Pas kanë me kallë këty. Jep jam ka i shumë plakra ata njënin atë qesh, njënin këtë qesh, po që po i le bashkë. Je. Yeah. Nestra këtë me të po nënë sahati këtë i kom thirë veç edhe ti mete. Po të bojmë hallakon këtë festë, po të bojmë. Masi është festa ndërkombëtare e bija e qiti edhe në televizor e në Facebook e në të naun. Jo, jo, veç ku me di që kjo temperaturë që ka ndryshu se së ftohtë. Mirë jam, s'jam me grip. Pa, çfarë gripe e thu je i? Ha, që edhe një roft gripi, dje me së si gjonë, vëllaj. Në të krysh mi qitë ata dy së të gjonë sen. Shuj me së gjëna i mradi, më së ngocë. Krejt, krejt me rredhat vëglin e krejt. Po. Kam në krejt, krejt. Hajt, nesër nënë sahati këtë. Ha. Mirë ballë më rati. O, kena me te. Hallall të valloj kene ru, hallall të kyë. Zëvë tim po. Jo, më radi mirë bone. Ja, pa. Vallohet. Knaqem që të të bëhëm. Valla, më radi. Edhe po më duket gabëve. Qa gabëva? Ri. Që pone që të bem, ku, ku. Qysh me i gabëva që e të thonë? Që i thire gjithë këtë bija, valloj, që po thurë gunozima, që bone, valloj gabëve. Valloj nuk gabëva, hiç, bijat e mija i thirën në banesë, fëmija vinë të dojtë e vetë, këtu e të vllaznia vetë, pse që, çfarë gabim, e di për çka e ki. E di. Ha, e mera, di, shë, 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 ja një se di. Shë, tash ku do me i që unë që s'ta thira Florin, ku vja maj Floria pi Gjermanie për dy net? A ja, vallaj, të rrit nera që kur nuk e ke do pe bija, kur. Mos me nëse s'më shkaj menja me thirë, veç vallaj, aja nuk vjen pi atje, s'kur, s'besoj që ndash me thirë, mëre. Jo, lë, që kam të gëzë, zemra që pe nera këtë e bija. E pi me Po thu gabova për çka mëre? Se kanë harrue, pa te e di çfarë e bikin shpi. Pa, pasha zotit ka koll, pa te e di që vesh një vim ju bo seneve, tri o ditë si nonët ma pesha. Kanë e ki fjallën e rifë, se që po më silë rrët. Për kanë për luë lenë. Shik! Pasha zotit ka koll me barët. Po i vallohet dhe të kollët vetë se me nisën e me prit lulën, dhe të më lejen kjo mi thirën e bijat e mija 10 vjetë nuk isha. Pasha zotin në po më nëhë na bëllë, s'po di qysh me shtut, na ka... Ja bëri, tha sa këm gabu, tha s'ka bona, më ri bone marak. Ju ty me të vinë të kollin, këtë të ronë flokën, ja që i pes pare si jepi. Tash e ki edhe me kateshën e vesh jam re. Au! Në dhe t'jam re, dhe t'jam bë bërgjise, ngërë s'po t'jam, flokë ajo dalë. Tut në po t'bojnë ai sen. Oj, me radje. Kujna më i mi bo? Pasha zotit ty, me qavin këtë e bija shumë. Shumë me rade. Qysh me me qavin, zysa ma shumë i kanë kerret e veta, Amrin e Ikbollin i bjerë Rahmoni me këmbi, Pa, Fakete e ka burri vetë kerrin, pa, me apo me, me farë Citroen i ka kësi C5, qa pa thue? tipit ma të ri, nejse gjashtë si stash më duket ish dalë. Oh, Shpresa ka kerr e ka xhipin e vet që e vozit, a keni më shpresa po vozit xhipin? Xhip! Po, pasha Po, pa zot. fa dorë xhip ne. Shok, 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 shok. Tjetra? Gonja qashtu e kanë kerrin e vet. Ato edhe mos me pos hiç, Alaudini e bjen. Po, ty e be. Po, ty me kimetin e bjen Mensuri. Që ta na paskan me qa me orë, se Se besin punë që atje vallaj pishte dimi ka gjajtë cë, po, po, besi po punon këtë farë ngrohtorën e, që shpje thëjnë atë tash. Sheqel, termostat. Termkullja që është e. Termostat, di lë çka. Termokës, a që është e. Oh, kishën termostat, ani lë. Që e nxenë Prishtinën. Krejt pe nxenë. Flokën jam qiti. Fort pe nxenë. Dhe t'jam nxenë. Që Allah zharov ja ban. Kimetën e bje Mensuri. Jo, po vinë, kanë qysh vinë, po vesh mos me pas me ko këmba, ko taksi sa duhesh, vëllai, po t'ja qesëm flokën këtu po të kënaqëm, po një herë përnojmë, po ma nim fort. E moj Meradi, Pasha zotin e ke fitue sevape zoti ta gëzoft zemrën lyet çka jam. Amin edhe ty, inshallah. Veç që s'po i harro këto bija i me radi, po t'ja po i shej kanë harru, s'ja çel kush derën, oj, me radio, s'ka kush me i morë, ja të flliqta, ja fëmija na kallen, ja po bojnë pa fshi, oj, lë, çka jam ta bo Zoti dritë në dyje, Që s'i ke harrue. Me ty bashkë, inshallah. Ty me dhe mbofshin fëmija pa fshi, pa fshihen, pa një qka. Asha, zë, kanë harrue me radi, kanë harru s'ja çel kush derën, bijam. Wallahi, ball keq, Zoti vraftë, qysh mos me dasht bijat. Wallahi, po më çudit këtë gjeste jetë, ka që mirë. Hallall të gëft me radi. Mari, qa po çuditesh, unë gjithë im kom për bija, gjithë i kom dasht, gjithë i kom respektu, gjithë i kom neru, gjithë i kom të bue. Ka lonë që atje ka lonë që si thret Mi losh Zoti gjysi, losh qysh me lonë bijat për mas dëre mare, Wallahi ball keq. Ha. Sëjre me radiat, shka ju në për pak, dhe të shpia. Shka shka nesër në unë sa u dhe ti me më vizatu A mo më vizatu e? Qysh ja? A një lyë që jam falimine si i thire ta bo Zoti dritën Po në që aty së je. më të krelone, s'ka të kanë Qatë qef. por, qatë ka qëllu e? Për sa këna investu 4.000 euro kuzhina, aja lulja dhe dhe i përzhit vët në plin. E që, që ke investu 4.000 euro? Ajtë se na ja përdorëm këtë kës me zot Allah vit një mëjtë, qka dush, të në të mirat për E shtryen. ty be. Ha se i ka në mëra, dhe se kam tranilën. Ma shek, më rish ka me kana gjesë. Se që se bo Po re, kom një lëtë, i një kruje, dhe i kef se po i E shka di me që në kana ploka gjesë. në atë ven, ha të vratë buka. Është qërë mëre zët, që dulën atë shkekat e meta vetën, e po shej këta kry, o zët që so, nga masrife, nga mas asojna, nga mas kësojna, mos me mujt njëri me pushu, shyqyr mëre zët që dulën, hm, brinat jo dalshin. Shalla bujnë dikon e s'kthehen sonte hiç bile pushoj si njëri se marrova. Edhe që të farë dardhash nuk e mas dardha si këtë në herë që sprehet. Huh. Si të pa të haj dardh, me pa të dhezi televizorin për kësyri dhe shtaz të egra që atë mujsha me ranë të e me pushu me të knaq. Ku, ku. Aj, ku, ku, për mua pa më këtë dikush në derë. E, si së shkrue me pushu, e, ti hongë dres, si du se garanta e rifa e trent është. O, erdha i qiqe, veç të gri një dardhë, se në fet ma nxone. Ai, vete. Po, ka dole i qyqe se zgëjëve, ka dole. Miradi, Aj mone, qysh je? mirë qysh A je je ti? mirë? Në mirë qysh je një. A mos është Rifa këtë rasisht? Jo, ma i Rifa, po këtu banesën se ka Rifa, që tu ka teke. Po e di që se ka banesën këtë Rifa, po ma shumë po rrin këtë të ti se në banesë të vetë. Jo, ti me fik kall vetën jam. Amo me ty kam punë mas pari, po me Rifën kam edhe hala ma shumë se me ty punë. Ka gja i kam të farë Qa punësh ki me juve. punë, mare? A po më le me hija, qa po Po, bën? mare, hajde që e ka qitë nderë, mare. Këft mirë. U, qyqe. Aj, mone, qysh jeni? Mirë jem. Aj një mirë? Mirë, faleminderit. Arife, Po, po, krejt mirë jem. ata tjerë po folin, apo thirrin. Po, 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 folën e po thirrën e qështo tana. Vetë qysh je? Vetë kur qysh s'jam. Pse mëri kur qysh? Të natën kom najt pa gjumë dhe të natën tu menu e tu e sill në për tru e tu e qpështjell e tu e... Qa po sill mëri që e të thonë? Po silli se pishoh dallaveret e juve që pa mi bani. Qëlla dallavere mëri që e të fol? Ti me gjithë qatë Rifën. Qa po bojna mëri qa ki? Qysh qa po bojna? Qysh qa po bojna? Ishi qu e kishi pru mi kateshën aty, mja nga i shy Arifit e me hjek pi beqe. Qysh maj me nga i shy që e të thonë? Qysh qashtë, mu veç që merë të keq në banesë te me bo, me bo zhurëm, e thash hajtë se thujnë që veç që ke në banesë të vet, e s'la të zezë pa na thonë edhe më veke keq pi mi kateshe, se e huja për herë por e posh, e më veke pa lidhje. Thash mos të që kjo Ajmonja këka e të rëndë, se jo, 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 di unë dallaveret juve. Qëna dallavere moj që e mërdhez, moj që kja. Jo mërdhez, pse e kishi pru Mikateshën atë te unë veç sa më ishi për Arifin. Mori ardhë me nejt kjo shqef kjo vetë jo tek, hajde shkojmë, hajde shkojmë. Që të kjo vetë ju tek, hajde shkojmë, hajde shkojmë. Hajde se unë e bash e këqyra planin e, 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 e silla në përkry, e shqyrtova në memorien time, edhe e pash që memoria ime më tha, që Miradia me Rifadin këto i kanë dallaveret bashkë. Cila dallavere moj, çka po do ti me thonë me këtë punë, çfarë akuza të rona janë këto? Këtë kësi ka 200 kila akuzat i pas Jo, kësan. s'janë akuzat e, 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 e 200 kilave, po janë akuza reale që ti me Rifën po këqyrni me ja ngajshy Arifit Mikateshën. E mja hiq Beqës. Qysh me mja hiq Beqës, po kë... nuk është e Beqës ajo. Po a, ju ka fluk Beqës? Vetë Rifa tha. Qa tha mëre Rifa? Marova pesoj, ju ka gju Beqës. Që shtë tha? A se nive Qa që po të ja? pengon ty një pas gju Beqës, qa po ta nxa udhën ty? Mu s'po më pengon, po i pengoj ke Rife se i shku, i shorë ma kish pru me po Arifin. Ta Arifi jem ma kish prue. Qa bohet që e shë mëre, qa po të ti me thonë që unë jem kaj bëj shtë sen, a? Krejt ti pi bën me Rifadin. Qysh më i pa mund është me thonë? Qysh po muna me thonë, po muna edhe e mirë bile. Qëre, ma të fjollët mirë qa po thue. Unë e kërkuj as jam ka i thënë bë kështu, as bë ashtu. Mu veç që më thanë, apo vjen edhe ti, po kem qef me shku të trijat. Rifa e pora e përmeni me orë të ti. Pa pe morëm edhe Mikatesh në Po pashkoj. de, po de, Rifa, Rifa. Rifa qysh de. jo. Unë veç që të erdha mu interesue me ditë pej teje, e kom e marrë vesh edhe pej Rifës, cila i nikon iniciatorja e parë që e keni bo qitë sen. Çfarë iniciatori më që ai të thotë ai të marrë vesh që të të bolla pa shkojmë te ai më unë ja shkojmë, Rifa e përmeni, unë i thash po vëllai pse mos më orë, unë kam qef me orë të të gjithë. Kjo thënë ju kishte kam qef me po Arifin se veç ato alo se posh, çka ka të keqe Jo, këto vëlla, mëre? jo, atë theshe, ja me pru, ja mu tranu. Ka Maria me pru. Mikateshën, apo të hata në frymën. Merre më që ku është, As me lutas. nuk lutet kur ti bash dardha tavolinë, nuk Qa ki janë nevojë këto me lut. dardha As pa burrin, lidhje? as burrin krevet nuk lutet. Qa të është, ndoshtë mirë e zë. Qa kanë me luti, kanë ke me luti vetë je. Ashtu të s'ki nevojë me të lut, sa pi shek, ka pi haj. Pse bre Miradi gjithë e ke pas shprehimi ble të dardha pa lidhje. Qysh më i pa lidhje dardha? Ti, Ty me mu më knaqi. pa pikë shije, di qysh pa Kjo pas lidhje s'të ho vetë. Ja, Më ka më qëta, shumë gjithë të i ftire. qëta ka hoqa Vetëm. kjo. Bile, bile, hol me njët, të s'ki punë as me ripën, më tha. Fresh kam punë me rifën e një, e kam punë edhe mirë bile. S'ka ki punë me i me të? A e sheh ajo sa ti shkoj. Qa, kujna me i mi shkue, qa ko me po? Me rifën s'kam me shkue. Oj, qyqe nuk ju ka, nuk ju ka flugë rifa, rifa e ka besën Arifit, po ju ka flugë Mikatesha, në s'di se po ka përshti me rifën e me mu kur të konë, ku ku a, a, personi adekuat që është ka i bë këtë sene. Ma se po do këtë që është. Nuk muj mu kapune me grut hujun, as se një, as e di kush është. As di çfarë tipi është, as çfarë lloji i tipit është. She, ke këtë neve para nëzë çfarë tipi e me që po Normal. jështyne. Po dhe se juve ju ja juve çfarë katilesha jeni jo. Kur na më i pithu katileshti, Ik bë se i thej vallëm ka dorë dhe pa lidhje. Ty vëlla Miradi, po them se gjithë që shtu mi keni bë të zezat. Gjithë që shtu mi keni bë të zezat. që Rajmone që po tam, dhe tjetë hera e parë, që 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 kem vetën që të, e s'po qëllojnë edhe lulja me Mikateshën e Miniq të fjallë se fort të më Mi kisha me më ku janë ato dyja, se bashkë edhe me Mikateshën se kisha thonë, Dalin ato në për shapinjë që shtë, që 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 dulin e shtu kesh të shtreja vetën, ti një erdhe më zire të të. po xhiratet Miradi se bashkë të natën të menua atë, ka qysh tek, pse gjitha interes për Arifin, pse qau tek ajo, unë e du me po, plus, do i ke me bujt, Rif, ti i theshe buj, buj. Po i thësha buj se s'ke arifi aty. Ajo theke, unë nuk shkoj t'ja bëj she kështu, e kom po une. Qa ke po me ti? I theshe mos hajde te shtëpia rre. Me gisht bëjshe për kështu. Unë ja bëjsha nuk ban me buj, doj qyqe, pas ke keq kuptu. Ah, jo, kishe i ke thonë. Jo, dhe ke du me bujt, ja bëjsha jo s'ban me bujt. Ha. Shete, pa keq kuptime. Po, unë nuk e dija keq kuptim, a pa keq kuptim, veç. Rrut më kini bu atë note, rrut më Lloj kini bu. s'kena faj na për qef erdhëm, ke kishte ek po kam qef me pa Arifin, ne e pranëm, se me nola. Po qa e është mori aja farë gruja, ashtu të pas qef mi pa burrat e hallkut. Qa ashtu këta tjoshtit kanë qef me me dalë me pa njerëz me njoftu e qa pi keq kupton edhe ti? Po qysh ja, po qa ka puna e me Arifin me pa Arifin. Kush tha me që ka punë veç ke qef me pa? Po she, pse e mori na s'po kem qef mi pa burrat e hallkut? Se na kem tënd, kjo është pa burrë. Po edhe ti je pa burrë. Pse s'po ki qef ti mi pa burrat e hallkut? Ku pe di ti që s'kam qef? Po nejse veç tash, metaforë. Hmm. Se di unë a ki qef a s'ki qef. Nejse Miradi se për pak erdha u çova, faleminderit për dardh, se e kam njet me shku edhe te Rifa, se ja, ja edhe me Rifën, i kam ja dy tri llafe, se qëto unë e du me zbulu, kush u kon iniciatorja e parë, që keni thonë me ardh te une, e me ma sjell aty punën te Arifi, pa e zbulu qit sen, s'bo hiç. E qyqe nuk ki nevojë ti me fol me Rifën. Unë po të them, Rifa s'ka faj, edhe pse ka përmend po shkojmë me me me, me Mikateshën ki problem. Jo, nuk kam problem unë me ato hiç, unë s'kam punë, se unë ato nuk e njoh. Unë s'muj me ju kap grus të huj ato. Se ajo kur ka thonë, po du me pa Arifin, ju dosht me nalë, mi thonë, jo nuk i nevojë ti me shku me pa Arifin, se ajo, ai zotnia e ka grun. E ka grun qa ki me shku me pa ti Arifin. Po si kna thonë, po na kna thonë. Po jo, vëllai, nuk besoj kurrë se Rifa i ka thonë, hajde, hajde, shkojna te Arifi se qështu është Arifi, është kështu, është ashtu, si Rifa, mo Ajo ka ditë edhe për besë si ka gru, po dal ka pi kafe me të, ja peshe se ti të. Me kam ka pi kafe. Me besën, mëre? Qa boj, Miradi? Ta unë dresi e kam poshtë të natë dy vllaznic një banesë. Po? Ishin do. E? E njëni tash i kish marrë dy mjeshtër me hirta, pjesën e vet per zë pe çon katun me maru një shpi. Uuuu, qa ka kanë tu bo? Uuuu! Që dy jo, pe shtatëve në sabah, kur t'ja nisin që që veç ngaj. Uuu, a po dhem kryt? Po qysh po dhem kryt be zoti, vraf me ata farë, pe shtatëve me në sabah gjumin po ma nxjerrin. Uuu, jo mira. Ta qyshin normal. Jo Miradi, unë u çova. U çova. Per zon ai pjesën e banesës vet pe çon katun me maru atje, trull të moçëm, kë po jet me gjysë banese. She sa mirë. Çfarë mirë mori gjysë, gjysën e banesës e rrëzoi? U, qa me bo tash? Hajde, hajde, Miradi unë po shkoj se trunin po ta grrykan. Hajde se, ja shkova po shkoj te Rifa. Hajde Miradi, Zot të dashtë bereqet për qato se u nisa po shkoj te, te a po vjen ti te Rifa? Ti jo ty bes po vi, po edhe ti ça po lyp me shku e? Qysh po ça po lyp me shku, pasha zotin ka me shku e me shky në dy pjesë ka me shky. Ka me shky? Rifën, se po, shumë jam bo nervoz në të. Po nuk i moj ça ka faj Rifa këtë? Qysh moj ça ka faj Rifa? Faj kryesor e ka Rifa këtu, ja u hong dreqi mjeshtrit ja u hong. Ha? Që, uuuu, met, met, po ti qekan, uuuu, hajde ditën e mirë. Unë të kisha thonë mos shko me bo Jo, lloj pa shku, ka me shkye, hajde, e shete. Të të raftë, që bërë, kem që. A dini më nërë në herë ju a do të marrë mi nxirë për rryme? Zoti ju vroftë me hill të me s'ka keni. Ku, ku? Pasha zoti këta s'janë mirë. Atje Amerika me Kinën i ndreqën senet, lufta Pakistan Indi u nis, në Ukrainë lufta u kry, Nafti u liru, rryma u shtrajtu, lopa e Arifit u shtu, këta hala një qeveri t'hamomit s'mujtën me formu. Valla të qak qak u mranis, ha bije rrobat, këtë mu përshtatshin kështu. Qëndri e si janë të bo, për, si për inatit të qysh ju ka qitë bre? Sa u bonë që ju kry zgjedhjet bre, se 4 muja pesa. He vallaj bilaj. Heu, Rif, se pasha zoti vetë sa ti shkoj. Shtriga, shtrig me nejke që une nuk pja u di furët, po s'do isha me bo une probleme në banisë teme, e shuhin këtu që tash. Shtrigat e thivta, shtrigat, jenë mësu ato me bo vili vili. O Rif! Ua, Rif dresi! Hëj! A je ka një dere, bre? Po, pa po, he pe një, po qua, qu që nëse e më do të esha me kry në rrugall. E, mos dalë fi regalli, o rabbi. U shumë re? Ah. Huh. Ka dole shëq. Lënë hyq me rëlla. Beq! Ai mone? Që u bëni? Që ju ai një mirë? Oh, Beq u dova. Tu këqyrë O, bre, ka rreja rifja, se u bo se thaj turr. O, ju bre, Beq, po. Ai një mirë, aty që nja. O, mirë. O, Beq, a është rifa këtë? Që po po që aty dikun me da të jesh lloj të për me qotë. Hajde, hajde. Dur t'i kom thyj, Beq. Ka dole, bre. Që vallahi, billahi. He, 700 i hushën, si edhe dyrë t'i kam pa lidhje. Oh, Beq. Uaj, më unë e sa ka tu, bre. Vallahi, ka gja shumë. Allah i lavrove. U, vallahi, po, ku e rifa? Uf. Qa t'ja dhe të vetë me do të Tërma, Me kry tërma në se ka regal. punë. Me kry ku? Në regal. Shëte me kry në regal. Atë me do të jesha se një farë dera s'bëj ke në resa më herët. Uaj, Rifka! Rifka! Hajde, Rif, hajde! Hajde se ordha i monja! Po, po, sa, aj mone, që, ja pas ke pikot. Hajde, Rif! Ah, ja, Aj mone, ka hë pikot. zëlden. Hash baldan, hajt, hajt, ullu qëto, ullu se kam punë me tyje. Hajde për hajra, muaj ta u lyedha. Ta natë po Po, bëhën, që sheno Rif, po je mone, mirë, po Rif, po. kejt, mirë jem, Rif. O, pa i vjen mërzi, besh për mdëket. Ja, s'po vjen mërzi hiq, po po më vjen mërzi që po më bëni dollovere. Që që? A dallavere, more? Dollovere kjo me gjithë miradin. Shuaj aj mane, shuaj, qaj bona, bes, valloj mirë u Mu konë. po më vetë qaj bona? Pa di mirë, mirë ja konë i mone. Na hine sa- që kanë bo? Qa kam pas me bo, ishin que kishin morrat mukateshën që pi thet kjo, e ishin orë djetë e une, mbënis, edhe i lo me po Arifin. I lo, qa patën, tek patën nuk e dije. A një lyë shka se sorana, se na orë mi u po shka tu e bes, veç që na shkojmë me najt. A dhe, ai mona, unë s'po kuptoj që ka të keqe me po Arifin. Qysh qa ka të keqe me po Arifin? S'ka të keqe me po Arifin, po pse ma kishin pru me qëfar pretendimesh ma kanë pru e mue. Ja nuk ka perendu, lësh, a bes s'ka perendu, na vetë Qa na e këto shkojmë. perëndimet që po Jo thu se... perendime, po pretendime. Qa i bje kjo ai mone? I bjen me qëfar mene e kanë pru e balimiq. Allo, me men krye na shkua besë si zëtë, që do me men krye Jo të kry jatë na kry se konë. bëth së keni pas. Që Ai se diçka që tu ka zihet që po më nëhna me, me anglatis, po... U orë kjo, Po me Miradin e me Mikateshën Teon e banis. me nejt. Po me nejt edhe kishe me po Arifin. Ju kishte ka soj Mikateshës, që që a thej ke hypshe zhdrypshe, pa Arifin s'shkoj unë e pe po Arifin. Që, ka dole veç pas, po që, që kam faj rifa me Miradin, që si ka po qef me po e Po Arifin. këto dyja be që kanë pru. O, lë, çka janë se ka pos shef gruaja, na vetë patëm qef me Po të jo, nerue. po unë keshte Miradia, Miradia tha, Rifa tha, për me hjek tha Mikateshën për menës të Beqës, se ju ka gju Beqës, tha e mja gju Arifit. Ko s'ka qashtu bre? Miradia më tha. Që zoti pa e barru mos e loshe. Ha, pasha zëtë një besë se kret jënë konë plonet, kret plonet e meradis jënë konë, ja, qëj. Mu ka teshën, me rifën, tu u rifi, plonet e meradis jënë konë, oj mane. Ka dal, ka dal se që të dikush o ka rren. Tash apo rren ti, apo rren Miradia. Miradia më tha, ka dasht Arifa, plani u kanë i Rifës, a për me hjek Mikateshën për i Beqe, tash ti po thua jo plani i sojna. Që bre me hik mi ka teshe pi besja, për një një vetën që të folë, po kësa ka mone me të bre. Pa si u ka gjua për mi, shuaj lë çka jam, ja. për një në besë, pasha zëtë e plonet e meradis jënë Tha, konë. Miradia se ajo po thot hypshi, hypshi, beqa, shëneman, shëleman, Ja. Sulejman, s'di qa Një më e të thonë, po jo edhe në, që mu së më shka menja në të mësen ty pasha zotit. Allo, e në besë, në nuk e dja o hypa o zhdyp, gruaja vetë na tha mëradia po ti qef, me shkuar me nëroj monën. Cila gru bre pa qef, kush? Mu ka tesha me gjithë, mëradien. Shkuem me nërue Ujmonën, patëm E me qef. pa Arifin. Edhe pa qef, me apo hypse. Po, dhe theke, mi ka tesha nuk shkoj, po du me bujt, këto i theshin buj, buj, kjo theke, a kina i shumë gjerë. Ani sa lyë çka jam për ty është rugalla, qysh po thëjmë vetë rugalla, si qysh po thot me ka tesha. Regal, regal kemi edhe na regal, dhe të të mund të namërën nëse nuk pas Edhe bon marak. Parë që don na kjena regalla, për to po thëjnë Jo, është regall. ste, jo, jo, po çfarë qa ka me lyp moja ja këtu te burrat Po për me tonë? bujt na kem vend ma shumë, se me bujt të jo, jo. Po, po, Pas na te kena jo s'ka prisë. nevoj me bujt të beq. E qa pas, qa pas ka tek me bujt, po, qa pa di unë tash ty me pa di me rënë fije. Vetë jo është i të besë shumë normale, me bujtë, me hypse, she, me zdrypse, sa je po kjo shef që shta. Vetë u tek, oj e mone Me më zhina. shëlemane, me hajvane, me s'di qa Ti thejke, e s'di di se qa... unë ty kam shumë respekt. Po, po, unë nuk doshta me bo bela atë banis teme, Ha. se vëlloj ty e Miradin, kum pas mi ju qky. A pe një në besh pa begore hake Pe një, mue. valla. Qa të më bojë me radion e mas tyne po shkoj hotra hotra ka po të Se ti digitron këtë pulla në tërkja që 100 herë kom thonë mos përzi me qatë Miradin, sa jo këtë dallavere të kaj ban. A peshe sorë qarë lungët ka shti. Po, valla. Me shku të e jo aty Arifi qarifi. Po, ju kish tek, u më thire Arifin telefon, thash, këta këmi mjellë do kepe atje në katën, se u shku në katën. Qysh e Mi prashit e me, Alo, këto a veç- kthehet a veç pak. vonohet a. Ha, A s'ke Arifi aty, a? Jo, së Po, bojë me zhig e na kon me po. Qe, Pa, bu. pa, zëte me zhig me po, ajo shkue me zhig, bile ka thonë apet kena me shku tu e monja Po me s'u nejt. shku me zhig, bre. Mu ka tjesa. Me po Arifi. Au, desho tranu e mos u hypse, Qa mos mund u t'i ka me hypse. po, bre, në të si s'kene, bre. Qa është do be që ka Kujdes tek? me fjalërin beq, ajo është bashkëshorti im. Po jo s'po thomën e kur gjë po adin. I guhat, o, ajo i mone Se guhat, E një lëshke. ka guhën me juve menova që jam me ato Mos shokët e e mia. naj mone pe meje, se ti e di që me Kësh, ty be kam pasha qef zoti me ty e nerue. me Miradin, dy javë kum pas me ju myt, po të kallzoj. Sa i përket që saj pune, unë ju lohna qysh dani. E, o, me be. Unë e veç di mi Veç thonë, desh më suloj. Në rsymeje, jo, Jo, në bre, jo, po Jo, kështu, po... qëllon o luaj, luaj. A O, gjë. Arif, sa një po më dollë, bre, në po them kështu. A. Muhabetin, me, me lo vetën që Po, thënë, po, O, luaj, me dëshmu që s'jam pajtër, unë në qitë varë pune s'kam dërë hiq. po. Sa i përket besës, mu personalisht, unë jam, qysh e dini i martum, Po, valla. jam shumë i lumtër, E, Po, plas, gjeja. shihesh. po, i dashurum jam konë atëherë, Po, po, shihesh. qysh po shina. Po, dhe qashtu i dashurum. E, Ti ape besë. konteston këtë varë konstatacion, ja çka? Fal, Po, veç- fal. Mos më përzini mua, ju kisha lut, i kam të loshet e mia, Po, kem. ju bëni çka të dani atje mu se më Nuk e intereson. di qa e të thonë ti, veç aja theke be, qa shëleman, hypseman. Çfarë hypse more po tash qashtu zëtën, theke. ajo zëtë e vrot, tonve py hyp ke besh. Ku na për çaj të thonë be? Qa, nuk kam 58 ke po the ke hyp, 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 Po hyp. gjermanisht thënë hjesho, më e tre. Tash zëtë e kanë e ka zatet i mone mos jet, mos jet. Unë nuk e di veç mu më keni ranu fort me qato fjalë. Bet s'kan lënë se pa thonë. Ai unë çat kom rënu, unë ç'a po Jo ti, drejtohesh. jo, ty s'po të thëm, po që sa i ri festone. Po luet çka janë se vallojën aknosh të bu Po, muhabet. që Se sha. kuptoj ke besh, Jo, na se- ja se- përkthej Se shumë. lofi, lofi në penzier. A po ju kujtohet para, hiç fort më të sështë, më gjujshit ja i monja, ja, ja shkune bubën, ja, ja heke bubën, apo të kujtohet ri. Qa me bu grot janë qështu e besh. Wallahi nuk më shka menja mëse në gru tem. Po, e Veç di. po të kallzoj. Po. E, E. për ata i pa, i pa që janë para njerëzve, para tonëve. Faleminderit që Jalla, respektoj të grua besh. Se që Jo, po, ty e sa- kam, po i valloj. Nesa me orë puna, më më thonë Arifi, merre se unë e kam me shku dikon në Ruma, gru vallo, heruj si me kone Po jam. normal, Pa. o besh, ti je i nëshëm, po E. qashtu grot ka herë pak qa E ruj, prasheta. si, si me kone jam, ja ruj e nëroj, e këshyre, e ke. Qashtu, Ja, ne faleminderit. Zotit ruftet, niftet, pafte, faleminderit. Mos u e në lyë çka jam se për qef Ja lloje, erdha tim. Mo lyë çka jam Tim je marrë rif, Po po të kallzoj. Të qesh në turë Ata qes një sak, pro masit je orë me tem. Jo, s'po du. Vallohe, po ta qes. Ja, ja, s'po du kur që s'po du Se edhe se. krejt me radia besh që përkthej ke asojna mu ka teshës. Qesh që ish orë në turë, kërë e qela derën në gjystë koridorit kësej. Qysh janë, qysh ja për në Vej vrës. kom Pa ta bërë qes koti një kom sak. bërë. Ja, ja, Pa, s'po Se me du. të ta Ja, qetë. pa, pa, pa. Jo, po qetja. Pa, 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 I t'ja fije i sak, mos e po më Pa, dollë. faleminderit. Mos i O, krejt të dyja tu i bo. Tu e pru ato te Arifi. Po le more të hajde si po që po të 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 shkojmë të ha. Po thëshim beqën, beqën pe don, beqës pi thot, Shyleman hipse ma është Po është e bre? Rifa me Miradi. Shekti, e pas kanë Unë e keshte Miradia, thash, Rifadia tha me qëllim e ka bo këtë punë, ta e ka qu te te, veç me largu pi beqe. Ti mos më jetë në sen, se vëlloj vetë mu ka gjuaj, ose ty më nuk pilse mu s'është tipi jem i të dhe që unë kam tjera preferenca. Po e di, e di. E që ashtu mos të shkoj menja të unë mu jetë në sen, Jo, se mëra, vëlloj. jo ty baja ka gjaj, ka gjaj farë cëpe ish be. Lesët në kohë, të farë qëpe që e Arifit, nuk mu së më intereson. Aja Shyleman, Shyleman, s'di unë. Valla, po Unë u e kam shylemav punë ke, po u sakataj ke. Jo, jo, po pa ajo punë të veta e ka, ai funi Pa, fundit de. sen se kem kërkush. Është nona e Lulës, me katesha Miradis, ja po qukën e ojrit, do të bëj çfarë dojnë. Po ja veç mos ta mos ta nxjerrin të në për familje. Po për me bujt, më moj, vend kem, ai kush do qoftë, edhe ti me orë vëlloj me bujt, mund është shlirë. Po çfarë, Vend mos u kem. blen Arifi, më me buce i Po shoh. lofi po bjen ai mund, se s'po tham unë Po, hajde po, po. gjithsysh, po. Ama kjo Rifa gjithë budallu kanë, gjithë Miradia e ka hongër për budall. Po bre, pe Miradia bre, është e këto krejt se Se vëlloj, krejt kjo pa sherrë, kjo Miradia i lidhje ka bo s'ko. këto. Shtiju Vallohi, pak po. ma na thonë. Se Hajde Rif, hajde. Ai, ai, mundet të lorë, po Hajde, e në sa. vrëzu e lyë, s'kam sherri me radis. Më rrelage pak beq. Pasha zëtën ta ka Pe përkthy. logo pak, po po. Ta ka përkthy keq. Ai, jo i mone se s'thejke ashtu gruaja, po me radia qysh i kam dhe nej. Jalla, Këtë e nuk e din di që unë unë. ju nëroj. E ju respektoj. Pasha zëtë dyja njësoj. Ha. Ja pa pa, veç. Mos e Ti ishe ardhë me beqen e me, mi ka Po ne teshën. po pse mos po më kallzu mu me shku bashkë, po me Hajde se vina vallohi ditë edhe marr besën e vim Po të se te. kam njet me shku në katën këtë vikend. Po. Po, kismet, A ne edhe valla. na po shkojna besë pra. Të këshyrëm qysh sillet Ah, situata, po shkojmë. Qysh edhe neve qysh na bohem punë. Pa, në qysh Po të po se dini, kena jo. bo boshe edhe jo atje boshe. Po, qysh ja qysh s'kena bo. Inshallah veç po fluget me radia me mikatesh. ose Ajo mboni me heqe, mbija i Po, keni jem që ka, që pak. Jalla, të Ma ne, vëgë ne ne, që jalla kaj na. pa konë qas që ka zbo, hajde Jalla aty. na e kena Pa, me de. besën të mëdhyja, këtë senet janë rrit, ne, ne janë bohe, ujë mo. Zvaglaj pak, zvaglaj ri, Ani se dhe vetë se e këna ndrue. Se si kaq. Rasodi speca po bo Pa, qa. qa shumë A, bo. ne. Ja te ju rritën, vëlla, se beqe se rritët. Po, valloj besë, o marakli, Boshja po menon, boshja se s'ka Po, ku de. gjithë. Ha, vallohi marakli ke, gjithë e ka Ja, po, shkue. qysh, ja, Jo qysh. gjithë janë ku marakli, Ke valla. maraklin të na unë. Po, po, besha marakli. Pe Kracie, kur shkajsh anë Split e knej maraklim. Ja. Po, tybe. Ta, ja, për ty, po. e Një di. deri i fa, ko, lë pas. Valloj, ma i vynë, ma maraklin sa në, pos një trupi besës tem. Po, de, po. Ani izën se unë A e pa, po hire shkoj. sherren, mos u Ja nervozo. shkova se që shirda unë në torre që shirda. Arsye. Veç, nuk jam hala s'jam pajtue. Allah hile që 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 shqetësohesh. Shqetësov, oj mora, shqetësov. Ja, po, valla. Shqetësov se vallohi me radia krejt që Ja, tu e se ka, e ka bu plan. Ani, ani se ju bëj bashkë juve dyja, unë e kismet. Ai mu në mu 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 e veç rafsh graj më zbir provokimet me radisa e për tjetër sëmit veç që është të mishti Vallahi holkun. Miradia s'ti apishte na s'pishte veç mu Moli. Miradia më tha Rifa. Mo lyë, s'ka mos i besa ti besa. Po i ka i vetë fes- vallohe, po ti vetë të duh me ditë që po rrenë se kjo nuk është e aftë me boha si vallë. Pasha zëtë ja, nuk kam aftësi unë lyë, s'ka jam me bu politik. Jo, Qa ti thot ajo kjo bën, se vallohi jo kjo s'din. Unë nuk po di alo Hajde politika. izën, Ama izën hire se që që ja je edhe shkova, pak ja se s'po që- moj vëlla zoti Ja, do pa, bereqet. Allah se je mundu. Rifa është e pasherë, sysh ti gromi Veç radia. ditën e mire. Ditën e mire. Kalofsh mire. Fola Hajt edhe ti, Arifit. po. Hajt. Ani qëm se të fola. Hajt. Hajt, hajt. Kjo valloj, biloj, me këtë gro, të lashë njëre. Jo e prënën me kateshën, jo se prënën, jo dojke me bujt, jo s'dojke me bujt. S'e një që me bo me të. Pasha zëtën të lashë i. Hajde, Rif, hajde. Ka dolt floka i dolt jo. Kujna i dolë flokë? Në rapat kres. Ha? Që sojo i monje. Pse e nonës me dolë Rapat flokë? kres i dolt floka, vesh për qefte, me fësu tek. Atë kom thonë një qinë herë me se nga miradin se të shtinë lluga, peshe që të ka bo? Pa qa me bu, a besën, po s'po di pe nga i qa po thot, po A baj. mu ti keni lyp me quë atje atë mikateshën të Ajmonja? Qa keni dosh me këtë punë? Qysh besh, a kena dosh dashtë me nerue, me po pak bunesën u i mone, se me po pak urifogen, këshëm qef. Me Se me po ajo rifogën? Allo, e thash, hajde që ashtu me meradine banëm si plan pak ma herët, me hjek qofesh pej teja, Pi kujtë ble me hjek? Më ka të eshën pej teje. Qysh më, qyre që më të Nuk ki nevojë ti as me ma hjek kon as me ma vyt. Unë i kam senet e mija. Mas pari une, për qatë mikateshën, Ha, katër mikatesha japi për një ajmune. Me kona si qysh po menon ti une, nëjse s'kam nevojë. Qysh tha, katër Katër mikatesha japi. Japi mikatesha, qashtu, japi, se sa s'po vyka, E, ja fa deli dreqe. Se mos po keq kuptu. E pështërish. Une, une mas pari i respektoj të mitë tani, se ajo është e huja bat. A po, e po, qa ka lyë pa ja këtu e? E, Më ju lëpit, herë njonët, herë njonët. Keni pasur nevojë me çu aty me bujt, për me bujt ka pas vend të na bre bat, që të kem bën vend. Ja, tri vëlloj, dhoma ashtë, kem. ja, vëlloj, beshte, nësë ka ka ki dami shke, pa ti posta, ja kratë më fluturua, më mjek të, jëll, na që ata dhe shumë të orjef, ja, na ile, na shta, Që është tari, për çka e çu tari? Me hjek qofë, shpej neve. Qa po na bën neve ajo, sa një Bëll po po bën. ban, bëll po ban. Qysh bes po ban, beq, hips, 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 kuj najt atë hips? Oj, oj, e budallme. Botën perëndimore e me me lëvdu dikon është në modë aty Hips, është me normal. thonë hips. Po Alo, qa- hello, helalla. Gjysh më rritojët burët, uj hips. Komplet është ai. Qa komplet është ta që ndreqën e hongshëm me komplet e me qa post Jo, bre, fistona. komplet, po qysh i thojnë, Edhe bre? fistonat ja hong ta soj O drejtë. bre, o thi. Kompliment se u habita. Me lëvdu dikon është kompliment, atje është normal me skip komplimente. Qa po prekni, qa po kallzoni Ama banica? hile ka dhënë pak qëtë të manglates ma qysh pi theshin zhdypshit pra. Hajde hyps pi thej kanë komplete. E zhdypshit të be, qysh e E, thejnë ku ku pa muaj. zhdypshit. Po nuk ka të bëj ajo me hypje, zhdrypje, kur gjë qashtu fjolla gjermanisht është. Drejt që As nonës nuk e thojnë mut, po muta. E hongshin një arabe, e Ai, ku ku me hongshin. kam pa folë, unë. Pas di, dhe bre betë s'di, s'di me kam pa fëllë. Unë po të them, qasoj miradis do më ja po sherrin. Vëllohe që ja kum po sherën, veç ja faleminderit pesoj që është gjithë më jap për kroje. Pasha sytë të dyllë që kam aty. Çfarë për krahje më e shorë, gruja tim ish bodesh, pat me tropi korridoreve se e zbuta unë e Po pa. vallohe s'm bjen në besh, po masi po jeti, i këft fol. Se s'tum ka në rove, shpaj për doror me të ftohta nuk e lo. Në ato orë me Orë mërë. me të ftohta që i kam kuzhinë. Pa na i kam kuzhinë. Je mërë bodol të ati qa heqëm atëherë kur u rreth me të më ju pajtu bre. Qashtu, vesh dhjetë sherifa përdor fjol, edhe përdor fjol të rrezikshta, edhe i përdor do orë me të ftohta. Hajt Allah, hine mos ma çoj kyet me atë me thon buba zhelje, laka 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 laka. Të gjë bo, të gjë O bo. lefi, o lefi, o lefi, sa ma kodër atë shëhreti. Po këshere mërë vetë të shtë bo si shkërja Facebookut me të honë. Qa kua lidhi, e aja që shë kur gjerë ma e. Hajt Allah, hine, që Jo, është kjo ko? vëllai, kjo pipirev si shkronja Instagramit. po që ja kum pikon me të tërë, shumë e bojda me bezu e të vrast. Ka nuk din, ka nuk e ka qitë kryt, jo orë me të ftoftë, ajo, varsha zotit të më na qitë me le. A kështu bëllë trollav duke, këtë është ma drejt s'ka. Ha? Valla bre, më lidhe, në atë katën, shpirti këtë më dalë. Uf, është Bujrum. në të boftë, mi ka Pas bo mirë. Faleminderit shumë. Të boftë mirë. A je ma mirë? O, valloj, boll pak, o, valloj, po të kallzoj hatri jo të erdha në katën me të bo zgjidhje që atje se komën se kisha livrit. E di, faleminderit shumë. Kur s'ta harroj këtë nërë? Jo, be, s'ki nevojë Kur se s'ku me të harru? të kujtu që të më men që është qaj farë veni të nejt batall që atje pse mos me bo zgjidhje edhe veni i mirë, e isholla të ecë mirë me restoran, Isholla. e ki punë, Isholla sh... po të Veç kallzoj. mirë me na shku krejt puna. Po, po, kismet ka me shku, po, jam lëdh, jam tesht, e te pa qysh jam pa qefër, qysh kesh ratë, veç hatri jo të që va shku, se për me më kanë thonë, dikush, që ka më që me shku në katën, e kësha E di. thë, kur s'kisha besu, po më dhimë të ti, e ta gjetë ta që të farveni që atje, e inshallah ecë puna mirë. Isholla. Eh. Unë kur to s'ta harroj, që ma ki bo që të mirë të për mua, venin ma ke gjetë, isholla edhe më nimon edhe alo ma gatë për anena, Po, po, për qatë mundë, për me, krejt. me rifen na, qatë mundë, nuk kena me të najtë gati që e pa edhe vetë edhe bosh që aty e vene. Po, shumë ke mirë, shumë, ka Me pëlqy krejt. veni shumë. Po po këtë bie me kanalizim, me ka tryllë atje moli, me këtë, me ujë, me ro me të lirë, me këtë, vëllajt ka ro mirë, ishe kon veç na fok. Po, valla, Po, ti, mirë që tu e ki, valla, e shumë mirë. Pije, se edhe të kaftë është. Edhe te qysh po kujtohesh Po. ka tërgja ide me qelë restoran, mëre. Po qashtu, thash, hajt ma mirë, shka me bo këtu në Kosovë, ma mirë, thash, po qeli naj restoran, edhe di parët ku piqaj, Po, ty edhe me shumë ty, mi ka tesh, boll mirë. Valla, Sh- Nuk shkova shumë larg, Ja mirë, shumë ty me se bashk. A din me investu në vend tonën, sa ka ne në Gjermani e mas pra me apeshe investimin me këthy në vend tonën që sa mirë, vallaj Po, po më bre. mirë për teje, se kom prit. Faleminderit shumë. E, më mi ka tesh. Po normal që i ku me investu këtu parët në Kosovë. Se 35 vjet atje jem. Edhe thash, shka me bo, shka me bo, hajt thash po qeli restoran në Kosovë. Ty me bë bëll ide e mirë, mos mi mos mi avlon paret me gjermanëve, shumë mirë që i ke marrë me investu në vend tonën, ma mirë ty bën ko. Vallaj po të kallzoj në fillim s'm ke mush sy hiç, se tash shumë mirë kam kënaq me çdo ideja, me çdo se ma mirë për vend tonën me bo e me investu e me pse mi avlon paret gjermanëve. Jo, de, që ato edhe unë meno, meno, thash, hajt që kjo ideja ma e mirë. Shumë Thash, ide po e qelmi mirë. naj sen. Po ty be. Që e ma E, mirë, o. E porët kur vina, qysh vinë të, Ah, porët kanë ardhë të porat, po kum pagu artitekt të porat. po, qysh të porat me, pse Po, sa, si- sa por pare i, ko, i kiti a qysh a? Jo, tri herë i dojnë gjys, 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 se zgudzojna krejt me një rene. Ah, shi. Se më thojnë ku je tu i qu, shka je tu bo me gjitha ato pare. E ku i ke lënë të parat që po thojnë ardhë? Artitekt, bagerat, Aha, kur kanë ardhë na këtu, na kum qu bagerat atje. ku më i bagerat Te katuni, po, te katuni ka nis me bo, krejt, Ja ka nis me punua. krejt, e që ato kum pagune. Ka tesh, he kul shedër me here. Po, me në reni, me në reni, Hajde për shpejt. hajr, hajde për hajr, Shpejt po do i unë ka e me po shku du. shpejt maj. Tash vinë qerat, Aha. paguj unë tani apet, edhe po paguj edhe juve, Po mu edhe rifën për, për të. të po, dyjave. Po, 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 po. për Se tokën, ta thash të di ku jemi, tek jemi. boshën, kret. Kret ku me pagune, po, po, ama ka qu porët njerë, ku më pagu ata, tash edhe juve. Shë, shë, ja ka nis bagerat aty. Po, kret, sot, kret, tu ardhë të krina, unë e ku më thirë telefon. Ha. Edhe bagera ka shku atje, edhe tash veç kanë me bo, kanë me Po, nis kret. Me maruar asë. Ja, po e ku më thonë afatin një muj ditë, unë e krejt mu konë. Për një muj ditë Për më një krye muj se- ditë, krejt, komplet një muj ditë. E, me ka ti është he kul shedër. Po, po. Po, sha zoti bën mirë. Ja, që ashtu duhet më bo. Ma mirë se on nxet krejt i boj. Po, ti Krejt, dhe na komplet. Qatë qatë ko nevojën e rifat një muj, na Faleminderit shumë për juve, shumë. Po, ty be. I ka tesh edhe një sen e kom bre, ka i në kry prom, tu menu, tu menu. Thash, ta thëm që ti den, a e mira jo, si pas Qa teje. ke menu mëre, qka është? Thash po, ti edhe Rifa, me bo naj baklov, ose pite, Ku në restoran aty a? po, për fillim, a di tani si punën, tani marrë do punëtor. Aha. E me bo baklava, pite, mantia, torte, Qysh, ke që ato me t'i bon e rifa, a? po, unë paguj unë, e paguj. A, pa, pagun, shish, Jo a? gratis, jo E, a, gratis. E, ja, që pa, sona Jo paguna, gratis. qysh, a? A bë me dit? Po e paguj 5.000 euro. Si 5.000 Gjermani, njajt si Gjermani. 5.000 mu, 5.000 rifës, a? 5.000 ty, 5.000 rifës. Kur pjanisëm i të fallu do peta, pa dë me herë më janis. Pa problem. E Ti bojna. bën gati peta, Krejt. që atje restorani hidiset, se të qelet, po ti shtrajna peta. U kry, unë e qato. A ideja mirë? Po qysh, se është e Po, mirë, menone po po shumë. vallaj, se cilën herë veç po më befasan. Për një me. Mare ti ti fillim nuk e kon që është ti, s'm ke mu sy ti ka ke maj. E, Po më ishe për neve. e unë e kum thonë, U, a u, përshe sa që, a po të vjen fjalë tash të mijat, që kum thonë s'po shkoj Gjermani mo. Ja ti me fillim vëll mërzi marr ke. Që ato unë e kum, Kush a mëre? a po e pret dikana? Ja ti be. Del me këshir kush është? Hajde, po shkoj po këshyri, unë edhe se di kush është. Kush o ta këshyri që të vakt? Rika vajde, s'më të shoh se. E po, se ku më radia? Da ti ulto! Kë, kë, kë. Që bo e rifë të kokate i kur të knu nuk hine. O bo deti kaq me radi. Bo deti kaq. Merrni do lugë shkoni Si hani. shpasir, çka, u- çka ka ndodh, çka ka ndodh? Allah hile thuj mos ma lodh nuk ka teshës, mos ma shurdho Po, kryt. po thet mos ma lodh. Se prit sherri sojnë u bo mëhtej me radi. U Që bo bo me mut? A, u bo puna pasha zëtë bërllëk dhe në fët. Qysh me bërllëk, që u bo mëre se më tranëve? Pasha zëtë me radi po m'doket që ploni na dështaj. Qysh me ploni? Na dështojnë ato bo plone të reja këtu? Pasha zëtë, ku ku non që u bo. Qa, Që qërë me që shpetin, a ne kështë ka zgu kurdo aje syt, tha të nomi në të e bo, e. Që ka Valla hasë si syt. shpasir, çka Allah, ka hile, mos- ndodh, çka ka mo ndodh? ka O, pesh, sa dole mi ka Lan tesh. sa mu ka tesh, se mirë se mu ka tesh edhe mu, kush ka Relan rrjedhë me sa. radi, ja shërdoj të pa, ne me radi. Qa ki mëri çka u bo farë? Ah, Po dal në zorje me radi. Del më në zorje se na tranëve? Se kështu fshi tavolin me radi, pa jenë do farë plënit nga ndreqët, po buhet ta lëdhina plën, dhe që të ka po vje Qa me me ko radi. bëj me plën Ata i tavolinës me plan që e të thanë? E se kështu të kalzu për plën, pe sharot, pë, atje kë, si që atje. S'kom dit gjo me radi, të fshi të plën ta lëdhin, vesh kur ka bora, ba, ba, shkaj beqa hupi. Qysh hupi për çka? Pasha zëti hupi, pasa hat nuk u kthy. Pasa. Ku shkoja pse dule, thirri kush, a çka u E bo? kish pas thirë, mos i që da mort e kish pas thirë, uri foga, uri foga, kish thirë në telefon, erdhu kthy mas pasa Çka mre se ka thirr Arife, se është hera por si pe thirr? Aj, mera di më konë që atë pasha zëtë të qirgujnë vetë me veti. Oh, kur ka thirë në koridor, aj, lif, aj, lif. Që me poj, mera Kush thirri ej? Beja mas pesa hoti, pasa hat. Mas pesa hot ju kthy. Pesa hat, aj, mo ka tesh kur u kthy, aj, mera di. Pas me roj granat, e me bu vred. Kujna më i miro granata që e të thanë? Së, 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 Pa si shpasir mi A, të ku gjo mos beqa. të rrit Besa Çka nik, ka ndodh? nik zgut, besa diçka pa ka po mut. Besa. Qa me po me radi? Krejt dërën atje kët, thyne me radi. Dërën e thyne. Gishtat një ka një ja këshin shtin gec. Qysh bre ku ku në katën atje? Ku, Qa ku, bo me sa ku ke katën, ku, Marie? Ku po the? O, në katën. Naj, Et ja kishin bojë me radi veshin, a ja kishin rukë. A ja kishin thy. Qëllin vesh mëri? Po, djastër, valla. A ja kishin thy, a kishin rukë, zavoj e kish pa pa. Veshin zavoj. Me radi kom të thyne dyjat, më tre, me nëzishor njeri, me nëzishor të i mojt pe golënderave të bullkonave, Naj, shkollëve, pasi shpasir, çka ka ndodh beqa? Tyren me radi, oh, tyren, Ko, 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 vret ko, vet, ku anë katën bre, O naj, Na çka ka pranoj ku e- ndodh? Ku, ku po thon, ku, Ku? ku, keq Katën atje O po naj the. katun, keq ka ndodh, keq Pa, ka keq. ndodh. Ku, ku po thon, ku, ku, Katën, keq ka e më ndodh. me radi ftyren, Po vret, interesante është aty ku ku në katën ku kem na. Beq, Qatë, beqa, jo mirë? po, po, nam, nam, Aj, që soj se vëllaj, mu ka tesh ma këtë thje. Ty po ma shumë bëj të kësoj se ty. Aj, me radi, vret, Po, duni, vret, Ja duhet. tran ti po ti e ka mënyrësh me kallzu diçka sens po të marr vesh. Çka u bo me beshën, dëra thyne veshi vish gat brite në O, rrit. e kish thirrë ore foga, në telefon, s'kom di gjo me radi. Tha, ko jem shku. Qysh Arife ka rrea? O, qa ka Arife, qysh e Arife, më i vllovën e vet, ja bo bodol. Po t'ja pa thua ka thirr Arifin telefon, s'ku A, ka me thënë. shku në këtë, nëj, me radishin, i tha bagerat e kish thirrë Arifi, hallo, o, mële so bo të ka ra. E që shkon beqa, tha shkëdha të stacioni. Qa me shku tha të stacioni, shkon tha një këmbë të prit. Tha ja bona u gotë të bre nesë, nesë, tha ma bone hoqë. Po vjen keq, po hy 5 vetë, s'mojtë qajnë këtën. E të kish dje beqa i me që më radi. E të kish gjerë 5 euro, kish thonë hajde hypi këmbit e qëm katër, po ta paguj. Për taksirot vetin. Për trup vetën. E të që në djolin këtën, tha që me shkuaj rif. Ishin thitha bugerat në të këtë rrostes. Ishin thitha në gjystorës të rifit. Ishin thitha kapak të me zajuen. Qa me po, tha, u rifi, sillka shtoga, të luftu rifoga. Dhe kanë të luftu Me më. që ata që të të mori që Bugera, me sa ta njerëz. Me bag- Sel ke tha me radio, Arifi. Qysh Arif, Arifi ka rreth atë bagera Sel ma? ke tha Arifi, sel ke tha pas me kon, Shka ka ndodhë kreshnik. bagera, shka ka ndodhë? Ko gjo ma i rikëshër tas nga... Ka ndodh shajze Arifi u rre me U rre, bagera. Arifi, rehen, po. Vizon, aj, ta si Ka shni dole, kut. ka Por dole. jetë më isha sun s'pe di çka ka ndodh. Lufta e ke tha Arifi se kreshnik, o pasha zëtë, tha, jo kishin bo dhet dhe, tha, sëtë ke dhet dhe, jo sëtë ke tha, rëfaga, shtag, o vallah, e tha, i vredoj ke, ku i bike, tha, i këser ke gjoku, se calë, me jo Arifit. Tha, s'muj të Arif me po, vllov tem. Tha, veç kum bërtiti kum qi, tha, dy duhet që të mjedes, tha Arif, veç e kum qu, tha, trupin, Po. ka i para, tha, si qështu. Tha i kom thonë, "O, moj u Arif, se të erdhëllov. S'kom dit gjo ta biqa dhe që kom unë të Arif, që është të kryt. Po? Qam ka dorë, tha, për pora kom rëzu. E të zatet na thanë buger, Beqa, buger. bager. Pa, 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 pa. naj. E shkon, tha një të punu, gër, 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 tha veç ja kom zhit, tha ti bugurisht, tha, për flokëve më radi, që kështu tha, ja kom djek me ka Qështu? tjesh. Po dhe, shfryna pak më radi. Po? Te kom kom, tha, shkom sill. Rër, rër, Beqa ka sill Pa, pa, bageristin. rër, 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 rër. E ka sill. I kum jap, tha, vërvisht, toj mu ka tesh të ka kum Po gjuhe. ata punojnë, Pa qa punojnë. me bohe? S'kum ditë gjo, tha, u merr, tha, E nëse ka ka bo puna bërllak për çfarë Gë, punë ai unë. mu ka tesh gë, u merr, tha, një takot me radi, tha, te kopi bugerin. Te kum kop, tha, i rap. Vesh i kum bo, tha, një, dy, tre, tha, to mali Ramazanit e kum fitories. Beqa bagerin. Bagerin. Edhe një tjetër bukurist, tha s'kum ditë zorif, tha vesh kur mo ka hos, tha njoni. Me një shizme, tha, mo dakon e thash, 45 i shkon, se ja kish mlu krejt pëllën e ftyrës, Se, ti ja e kish gjetë e me numrin. themra. E numrin ja gjetë, e ti që çfarë Mo çizë. da ke mo dhe mra di se kish zanu. E tha s'kum ditë zorif, tha te kopi, tha, Bërllak të ko bo, Te bërllak. kopi, tha tjetrin bageres, tha me radi vesh e kom qitë, tha komen se qështo. E te tha, i tha, tak e, tak e, tak e theva, E thash. pas ka thy shofer në bagerin. Krejt e kom thyri, tha, s'ko, tha, nuk i kope noshtë, tha ti, mbati hova, tha, vjen e merdima. Ka put bageristin. Pa, E, Shka bëj tash? ku gjo të vesh gati, të sa s'kisha ba. E qa me bo, tha, me radi, tha, të e kop, tha, të buguristin, të e thy, e theva, tha, ri, tha, ketë e kom thy, me radi, la me kish pa bo, ka ro, tha. Beqa. O, ka ro, tha, dikush me radi, tha, kuci. Atje kë, tha, qëta. Kuku. Ku e Veshëm ka bo, tha, kë. Kaci. Ah, ah. Ka bo, tha, kë. drrrr. A orëzëve, tha, sa besh, tha, çfarë A i të gjunë. shënzu? Pa çfarë gjuni, tha, veç ja kum boj herë kres. Me radi, kjo më shuh, tha, veç e kum morë, tha, ka qinë që më ka ro. Rif, rif, tha, kur i kum ro, nuk di, tha, si do këshën as flek që shtina në dheja. Pa, pa, tha, në dheja shtina, besë të tha, shishket nuk ju do këshën me radi ati djali. Një të kut Pa, problem, zëte, problem. besë. Groshe problem, problem i madh. Aj. Bërllaku bo. E nuk di gju, tha, mëri rif, s'kum di se, tha, veç kur u bo ze, mali. Mali rrostë se ju rifit e i besët. Qysh O ma i mosh, ze? tha, o mosh, tha, rif, ze. E kesh pa thirë dikush njësi speciale? Që që. Pa, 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 e kesh pa thirë. Që bone o besa, sa s'disha, veç kum sirë, tha rif. Veç beshin, njoni tha bi këtë prëni, njoni të reka, tha do ka sa veshin les, tha bërteshin, E ata e mënu me lidha çka? Tu mënu me lidh. Valloj, tha i s'ka pos, kush, tha që mi nda duhet. Ha ha, besa jam, që ta tha, veç, veç të Besë, ke drague. Pasha zëti ma shumë se tragu, e, me ka tesh, ta keti dhe sa në përlisa, sa të prëni, ta i gjujsha, sa të reka, o kur mu ka tha njonin qizme, s'kum di gjomë radi, tha veç e kum bos qizme, a, a, veç i kum ja, tha përshtu. O, shka e tha, pasha zëti tha, që të shku të stacioni ri. Ku ka bo problemi, ka Ja, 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 problem. i ka reka sef, Problem. o pasha Mirë, zëti. veç pak mu e trem. Ko, ko. Ha, na na se s'kum kallzu, Jo ty beqa kallzove ti. s'kum ditë Nuk gjota. ka mush menja shumë pak qyrë film, Arif. Mari besë. Pa do këtë vete si e të bo si në film. Jo, me pat ka dhe për besë, s'kum ditë gjota veç kur i ju Si film po ndokët. Ku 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 mo beqa, ka ku tesh, beqa? mirë së lom të ka bo. Është S'kum ku ditë beqa, mirë është Po, po, beqa. së lom. Unë po shkoj me po Po, po, që beqa. tash Ka të me, shkoj. me po ti? Beqen me po Ai, nëse beqen. shkojnë, Katastrofa, ai, ai, ai. katastrof. Aj, më ra ditë, ta s'kum ditë se. Po do me me shku me po që e të thonë. Me pa spital. Qa të shto e marrë pa tu? Aj, më ka të shto shpia. Të shpi. A, një ko shkoj të shpia, po shu beqen. Ti ben shkove se do me ta kërsit jashta. Dhe të është që të. Na e beqa, katastrofë. Qa u bo, tani fal, vazhdo. Tani tha kështu nejt, kur i kanë shu, tha katër vëshnjaka. Katër vëshnjaka, tha rrith, rrith. E shënkonta, ja tybe, Të pëlla, sa i pëll, sa i shiko, katër vëshnjoka me radi. Po, me ne kanë shu katër vëshnjoka. Be, që sa kishë pa shu. Që ja kanë fluga? Po, ja kanë flugë, që? E kësyra për ty besa kishin ka fshu, më radi kish pas, i kish pas bo dhamë. Në shtajmë kom pa dhamë ata. Që është me i pa dhamë vëshnjoka të një si speciale? Oj, më radi, tha, kur mu ka kop njoni, tha, si qysh, tha, si që të, tha, që të të i tëllë. Oh, tha se i kom sho, tha me që ta, a di me këtë zëgën, kështu me këtë brylë. Brylë, po. Vesh e kom qita kryt, kë ka, kë ka pos kryt, tha me adi, kur i kom ra, tha vesh kur ka bo, nec, nec, nec. Qe një? A, tha, shkaj të prene. Ara, tha, ri, vesh besh, nec, nec, nec. E bona, tha, dha, ta, lam, o qëva, tha, i rrehom krejt, mu të bo. Gjyna beqa, Arifi? beqa. Edhe Arifin që është e këshin bo dlam. Është dhëtë. Besën bile kishin pas morë një me shpejt, e kishin qu në qukën qu, e kishin qu besën. Ku kanë qu? Në qukën qu e. Qa është që kanë qu jam aj? A din orë dhe janë di me shpejt, atë që thënë e kanë thirë. Që ku kë, qu? Dhe që atë në qukën qu e, e kishin pas i të ishin orë dhe, o, bas, të i thonë një me shpejt, o, mu bre bas se kë këj furt. Mos e baktohen e kishin pasit atë lesë, me di. Po ty me unë e kom një ndihmën e shpejt. Besën e kanë qu. Se që saj di bjerë. Edhe urifin edhe besën të. Na, një gut, shumë E problem, që i shumë bujnë ata problem. se sin lesë, tha rif. Tha vesh e kum ka, tha në fëzin që shko kanë. Ko, ko. Rak! Edhe këtë e kum jek tha një për dyrë. Rak! As impozionin që jam kalona? O, ti kum rrëk, tha ata djem, ti kum thonë, ik! Mo da këta që po shkon një me shpejt ka dole. E të kum kop, tha të shoferin. Rak pe aty, tha kum qit në karrik tem. Hëp, unë tha, hëp, të shoferi. E ti grohi, tha, një me shpejt më rati. Besa di me shpejt i gro. E jue, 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 së hollë ku udhën, e jue, jue. Beqa fahren di me në shpejt fahren. E të kopi, tha, shkoj të që kam qu. E të qesta të kap. Po, po, në asfalt, në asfalt, po. Që me poholla kjo me atë ditë Në lidhja. asfalt, atë që po thue. Ai, Ai, po dreq. të më keri, O, shpejt ka shuje vra më ka shpejt. tesha monit këft. E tjeta të kopi dhe rifin të qestan para duarve. E shkoj thanë që kënë që e qatje tha na jepen infuzione, na vledhen tha na gipseratën, e na ish pastrun vorte me radi. A është mira, po mund mu qu, Po, po, beqa. qa, qa dushti? Valla me radi mu ka bo dreq. Po du me vetë bre beqa, qysh është bre, Po, kallëzon vete mu. kush po të nalë që kua. Po, E, co me- mu beqa, mirë është. Mirë së lëmë, A ka po bo du- mu ka a- tesh. A na e ke bo gati porët, ti s'kem, Porët, se na jena po, jena gati për nis, biznes. je nis Na, na, porët. ditë mushim. A je nis? Po, je A ne nis, je nis faleminderit porët. çka ja. Për Po, sa vina, Për vinë sa shpejt. vina aty? Po, vinë për një dy ditë kanë me ardhë. E, ani a, faleminderit. Qashtu, e guti, unë e guti, Ani shpejt me guti, ardhë. guti, Guti. Më mi morë E. paret, mi Veç shtin ka dhe, të tha, beqa, Po, qysh kush po është? mush për beqën e për O, orifin, të shumë mushëm keq, mush në beqa, qante. Shumë keq, o, E më të naj. bërë se kulla. Që kish edhe një Keq, ide, po keq. thotë kur të qele restorantin, na me Beqa, maru keq. pite, e flia ka Ah. 5.000 Është euro mirë. rrugën, tha. Me ka tesh? Urna, A ki aj në shënë ide ti apet për këtu la? Po, po, unë kam Ani, falem. ide, Ka po zaj, fol me po. Mika Teshën, Ha. unë po qeli restorantin, e Po, din po, ti për ato. hajr, për hajr. Po, Për hajr. edhe po du një ide. A, një dy shka. Një ide. Valloj, Ide. pesë po rri me neve e bo meshme. Po, Ha. Ti, e, Edhe po fill. du me bo pite, Që? restoran, po boj mantia, A, një dy. baklava, Qor, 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 qor. torte, Ha, ha. ti me orë me Mika Teshën. O, ani valloj e vina. A po na paguj ke me na di se Po, paguj, 5.000 euro 5.000 paguj, euro. si Gjermani. Ku? Ani faliminderit Si Gjermani. u rrit rrëga. Ani, ani, unë jam zo kthizën lë çka jam, e me na di ai tallon. Ani me na di. S'ka problem, veç me Pe- më Unë e Po, kulesve pe- lës po. Po. Kulesve jam zo kthizën e bukëve Po. kejt, a Unë- me na di ai tallon. Se Unë e kjo po. ka E, kotën. shumë mirë, shumë Ani, mirë. Ku shumë ka ardhë një farkusia me me mi pallu Qa? do pet Kjo. me konsent tash ja kisha nis. Asha zot Ai- është e Ai kalloj me te rëndoj do më hallë Një herë, një herë, rif, e, e kemi ju. Po, A po, di veç restorantin, po, ti na me jap nis. çka, po. Masa ne na Tani, ma marri kur- punëtor. Ma si te ecë puna Po. mirë, merr do Ju- punëtore na bëjmë Po, shefica. ju pasaj këshyri kuzhinë, a punojnë mirë ajo? A, na veç Ju bojna me veç i gjë. Ani këshyrni. lysh, kam ka Ama marak për fillim, për fillim, Ani Jo, fali. jo, për Po. fillim na. Për fillim. na- Ani faleminderit veç kur të na bash neve sikur ma kryesor rretna dhe ka pesë Po, më po, adi, ha? Ka 5500 kur A bëjmë di kur shefa. bëjmë po, shefa. s'ka problem, A ta 6 dhe këshë. 6000 po japi, 6000. Gjashtë. Teshe gërler. Po, te kuzhina kur boni ju kret me këshyra Vetë tash, pa shë boj? gërler të turqisht jetë Po, të mo, fol. Dankeschön, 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 ja, gjermanisht, dankeschön. Ani çka më radi vallohe. Po, po, 6000 merrni, ka 6000 euro. Qysh me Ama bo unë që aty po që ka bari bo ka vëlla që ka lënë kanë beqa. rejt ata O që le le të rrena ta një herë mirë në mje vete na me mujt miro çontës me pare, i Qysh shoha me hjek sofa sallamite. ata dë me mos mi pengu njerëz me punu Po aty. nuk janë të e ditë, mare, ka diçka tha, mare beqa. Qa tha? I kishën thonë Bullgarisë, tha, orë dikush e jashtë të ka ble këtë tëkë. Desh o tranu besa, qysh se prekun tëkën 20 A se euro. deke kush, a? Pa, çfarë ditë, ne të vetë mu këshri, valloj, Ty, tash. që qa po thëm ty? Mos ga bo me fol ti njerë që ti Po e ke gjo, qu- heq lyë s'ka jam. që i ke qu bagerat ti. Okej. Se Beqa dhe Arifi kanë rrej bagerat. Pa, Lëmi kanë bo. E tash duhet të qysh me ja bo kësaj puna, ama mos, mos dihet që ti se dresin, a dështa plani. mos Nuk ka e dhënë di sen. beqa, nuk e di Jo. beqa. Lyë s'ka, Ah, valloj, na, ta një grup e Gjermanisë e katastrofën. ble tëkën Që, tënë. që ashtu i kanë thonë? Po i kishën thonë Bullgarisë, ata ta farë, Na, kishën një përnë but. najt. Ti e kështë kur gjë heq, unë s'pa di kur gjë. Neve na i bjen paret, na ta kryna me Besën e me Arifin, na i pështirlëm. Okej. Na atje. thirrëm lyë s'ka, na dim qa boj. Se qëre, ata kur t'i shohin paret Besa edhe Arifi, Ha, pa, ka dhej. Po, do të m'ja dhon ka pak pare mi mashtru. Pa. Se këta s'pe din kush ka marrë në restoran. Ja. E kanë rrej bagerat që kanë lënë me punu. Se se ka ditë ai mu Ti- ka tesh. Aha. Guto sa të mund është ma shpejt biri paret, Çu ju m'ja telefon. dhon Ka pak Pare, pare Arifit pare. edhe Beqes, Ah, okej, okej. për me thonë këta okej, dhe të marojnë. Okej. Okay. Ama jo punë me lënë gjysa, a? Unë Jo, e jo. me qelë Po, restorantin. Ku, ku për mue? Ku, Po në ku. për sa ta po tha mos me dështu plonin me punu e me ecë puna atje, Ani. se këta dy për gjallë si lanë. Jo, ty Ja, të një më i besja pas ka rrotullu bageri me katër rrotë për pije. Pa pasha zot e keti ka myti ka bu për spital. E na tash duhet mi dhon por Arifit edhe Beqes, mi marr me të mirë, Okej. që mos mi pengu këta bagere aty me tes plani atje, Okej. ti mos bën zo kurrë Jo, që jo, s'po unë di. Neve vesh porët, mas porën, na i bjen e tani që Po na te ketë po, porët rregulloj. duhet për mi mshil gojën Beqes edhe Arifit. Ah, okej, good, po, Zë, po, qysh, po. shpejt, po, së, shpejt, si po. shtën e në Ama- pestën, dy e Ama çka. hec puna, krejt mirë tani, Po, krejt, pa, pa, krejt pa, mirë. pa. S'bën më problem? Jo, jo, si Jo, ka, jo, si ka shpe. si së Arifit e Beqes, porët kështu, E, okej. ta mshelin gojën. Nuk pengon, kryesore A nuk mos ti graj pengon. procedurës Po, porët, po, sa të mundesh ma shpejt për mos U me të kry kaçit. nesër, na sa e bëj ma shpejt nesër me Po, orë porët. ani. Nesër. Me orë porët nesër, në ora 4, 3, qishtu, Si para ditën më sha. A, E, beqa okej, që kanë rrejt. këshyri, këshyri. Çfarë dhimni, lyë s'kam, qa qa shku atje. Si ka lënë njerëzit me Beqa. punue. Në me që ju ka kru dhe ata shku atje, Me mujt na me marr po. pare. Dhe ai Arif, mu Dhan të tha të ka po çka ka thirr ai. Vallo, e tha keti kipsëra të shkue. Mi ka Në, të në, unë në. du me pa beqen ama. Unë s'po kallzoj kur Jo, la O, lyë s'kam be- po shkoj. oj, Me ra di qysh. shë, oj me ra. Nuk dërë, nuk ban me pas e s'dërë është Ne, të sa ta vjen nxjerr. Jo, jo, bugeqe. s'po kallzoj. Me ra di, bugeqe S'po vjen lyë s'kam. kallzoj. Ha, Morgen, Qa ka hu, Morgen. moj, po po morgoj me ra di. Morgen fry. Oj, mu ka tesh. Shkëva kum lon flajtën. Ama. Shko E me kum qyqe. vnuën gjëm, thasha, flaja i vredun. Ta pas kanë O, e sallamit. kishin bo asë shpet. A vallohej, ujt ja kum jap me lugë. Gotu thirri ata njerëzit tuj, bëri pare se për spital u bo. Nesër pore japi, nesër. Ja, Nesër, besha nesër, ka ban me bu. po. Po vi unë nesër për shoh beqen, okej? Oj, ju e s'ban me po të nesër. Poret birej mu ka Ani, tesh. nesër po japi poret, Hajde, më nesër. rëndë qëva. Shihëm na. Kush am kallzove Arif ti trupi mu karçe. Në më trem që së bo njerë se me hongët shenë. Sirja sa të më së për qëna ku më Po, njëri në Katastrofën mi beqa. Natën e mire mu Ani, ka Po të tesh. përcjelli, po të përcjelli unë, hajde. Një, O, na, për 200.000 ke jap gjithsesi, katastrofë po mi ti ka gjithë tarbaj, punën, katastrofë. Ta këqitin punën, ke jap edhe 100.000 sigurt. Me ra di për rrëk ta e kena. 5500, pasha zëtën as. As për jo është Dhe as ka. 1.000 kam i shtyrë, rrogat. Kë gjallë. Edhe qonë ta kne me pare, qa po me intereso që më rri Shko- beqe shko të rri arifi. gati beqes. Shkova më ra di më ta mos të levit vend. Dhja petën e veç pe këqyr së to atën. Hajt. Ta. Ku ka ka bo bërlëg, ka kanë rrej me bagerista, me njësi speciale, haj me dhe valla trent, janë kë harif e kë besë. Qysh i që dresin, si senesh, veç me, jap- me bo sherrin, Mos me mos me jau po kush hajrin, unë lë me shyqyr që i nxjerrëm kënej paret, ata me shku me bo punën në bërllok. Pa vëllai kofsha gjallë s'ka dështue. Se një projekt që të nis Miradia, ja që di në fund ja s'mënohet. Ja ka ka shkrue me dorë teme në qysh ka kanë bo këta, si besa si Arifi me dorë teme i rritet. Pa qenë shkru që me atë jau ban ata të mi 20.000 euro, kur t'ju kallzoj Kur, s'po bëj kam ju kallzu e, sa e këna shi ty me më thonë 50.000, 70.000, ata të kënaqën ndohen. Po ty me tjerat, po në ri, po po t'i dojnë për gjysë. Po, Miradi, e biznismen. E që shtu pasha migjen, të sumet, tjetër sen, veç me boa si farë. Qyshe, qysh për e besit gjithë, po herë që a kam problem. O Arif! Shro be qa fshis, shro se ty be një të bo se po është. Gotë, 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 gotë. A ka dole vallë, do, me fyën, fyët, je pa, ha! Një mama bre se ti me atë nga ndresi telefonit të nditën që edhe me Miradin që po flet. Ha. Qa duhet me bo në fund? Këtë fund? Po. Me shtu venat me ro me fjetë, kësë me zëtë Allah se t'ja jep. Këtë tro, qopa, jo, rabi. Oj, qurë. Fund videos aty në Youtube që duhet mas kur të kryet video me prek atë farë. A vallohe, veç pa më ngështa në besh, pa se di unë, thërë djolën. Thërë djolën, se veç pa më ngështa. Haris! Po e bre batë që të. Gotë, gotë, gotë. Qa duhet bre aty aty që në Youtube që duhet me prek ato me të kuqe që është ai qysh e ka emrin ajo. Subscribe, a? Sup edhe skrëp e bëni aty. Qysh subscribe, që i të thonë e babgjysh? Pa tha subscribe. Subscribe! Subscribe, për i thëtë kë. Që pa thu sup e skrëp, vallohet. Edhe gjermanisht. Unë e di o besh për i thëshën u boneren. Mos harroni ju që jeni për joshta. Cile njëri bre që i të thonë? O ju e bre njëri, ata që janë për joshta me prek me bu u boneren. U boneren. Gjermanisht ka ka e. Gjermanisht është aboniren, ju që jeni në Gjermani e bëni aty aboniren, edhe tani vetë YouTube jau kallzon kur të qesëm në naj video të re. Edhe edhe djoli po tha që është të banë sup edhe scribe, pas po, zëte. Po, sup edhe scribe, po. Bane, mos harroni. E keni aty me të kuqe. Po, me, me të kuqe. E, të kuqe e keni po thëtë ti. Po, prekne, mos shëtoni, prekne së në qësh. Pa, pa pare me bo ajo? Po. Pa pare ka ka me bo. Mos harroni e bo subscribe. Arif! Hej! Kush i shkymi dritat bre? Ta drita bes! Jo, ma paska, mi paska mshel sytë me plestar kishe u bo terr. O, ai sherri po qu se është. Tash të mos harroni. E bëni super skrapa që. Edhe u bënirën. Mos harroni lëke se valloj pa pare është të besh, po thot djoli pa pare. Edhe na shyhe neve, kanë më kënaq. Dhe kanë më kënaq. Se, s'po më ja centirat kjo. Se kur s'ka ditë me ja centirat, a din? E, centirat ja ty. Pa e fëllesht.